Përshëndetje, mirë se erdhët në Quo Vadis. Gjithmonë në çdo fillim viti shkollor më duket sikur çliron një rrezë shpresë, një energji e begat për vendin tonë. Emocioni, dëshira dhe entuziasmi i fëmijëve, përpjekjet sublime dhe ambicet e shumicës së prindërve për të mirë arsimuar fëmijët e tyre, vullneti dhe këmbgulja e mësuesve për të përgatitur edhe një tjetër brez, pavarësisht kushteve, janë buqeta e ndjesive që shoqërojnë gjithnisjen e një kapitulli të ri në librin e dijes shqiptare. E për të arritur në këtë ditë, sakrifica ka qenë jo e vogël. Në fakt si prind, por edhe si gazetare, të flas për edukimin dhe arsimimin nuk më bën gjithmonë të ndihem mirë. Përkundrazi, ndonë se sot janë përpjekur të jetoj me gëzimin e mbi 29.000 fëmijëve që ulen për herë të parë në bankat e shkollave për këtë vit të ri arsimor, ka qenë e pamundur të mos mendoj qindra e mira të tjerë, të cilët në këtë ditë të parë që duhet ishte ditë gëzimi, nuk shkojnë dot. Disa prej tyre duhet punojnë për të mbajtur familjen edhe pse janë të mitur. Të tjerë për fat të keq duhet bëjnë kilometra të tërë për të shkuar në bankat e shkollës, pa harruar ata që nuk blejnë dot një çan, një pal këpucë të re apo një bluzë. Të tjerë jo për fajin e tyre, as të familjes, por të institucioneve, studiojnë në klasa kolektive apo bëjnë mësime turne, për të mos folur për situatën shumë shqetësuese që lidhet me përdorimin e lëndëve narkotike brenda ambienteve të shkollave. Nuk do doja t'isha kaq realiste e të flisja për këto problematika që në ditën e parë, e cila konsiderohet shpesh festive, por konsiderohet se nëse i fshihemi të vërtetës, nuk e zbehim ato, thjesht do dite më shumë që nuk reagojmë e thellojmë problematikën. Sot nxënësit dhe stafet arsimore kanë një ministre të re, por akoma nuk e kanë buxhetin e shumë premtuar 5% dhe ne mbeti vimi vendi më pak i financuar në arsim, në dije, në rajon dhe jo vetëm. Sot një parukere merë më shumë se një arsimtare në arsimin publik dhe kjo është prova e qartë se ne duke ne paguajmë më shtrenjtë se sa thelbin. Sot në Shqipëri, qindra dhe mira prindër investojnë shifra të konsiderueshme monetare, shpesh edhe për tej mundësive për arsimimin e fëmijëve në privat, sepse siguria, performanca, llogaridhënia në shtet lë tmerrsisht për dëshiruar. Sot po krijohet një ndarje thellë mes atyre që kanë mundësi dhe atyre që nuk kanë, sepse një fëmijë në shkollë shtetërore, 9-vjeçare, rrin minimalisht 1/3 e kohës që rrin fëmijët në institucionet arsimore në privat. Në këtë mënyrë krijohet një barre pa përballuesh me gati barë për prindrit që janë në punë, sepse kush do t'i marrë nga shkolla dhe se si do t'i mbaj. Sot, sikur se ndodh rëndom, çdo fillim viti shkollor, u prend shirita, u fol për shkolla të reja, por bankat po mbeten bosh nga fëmijët që shoqërojnë prindrit në dramën e tyre të emigracionit. Në qytete të tëra lajmi ishte nëse rrezikonte ose jo ndonjë shkollë të mbyllej. Mund të flisja me orë të tëra për arsimin në vendin tonë, për plagën më të madhe që ne kemi si shoqëri. Por duhet ta mbyll duke thonë vetëm ditën që kryeministri, ministrat, opozitat, deputetët i arsimojnë fëmijët e tyre në shkollat publike, nga Surrelie deri në Blok, atëherë bestojnë i përpjekjeve të qeverisë se po bën maksimumin për arsimin. Në të kundërt, hishni në një vakt, një pal pushime, rroba stine dhe investoni te fëmijët tuaj, jo në diploma falco, por duke i bërë më të mirët në atë që ata duan. Për këto e të tjera, na ndiqni sot në Quo Vadis. ...430.000 fëmijë nisën këtë të hënë vitin e ri shkollor në ciklin 9-vjeçar dhe ato të mesëm në mbar vendin. Këtë vit, sipas të dhënave zyrtare, janë rreth 29.000 nxënës që ulën për herë të parë në bankat e shkollës. Nxënësit kanë patur mundësinë të pajisen me libra falas, por ndryshe nga vitet e tjera, këtë herë të vegjlit, nga klasa e parë deri në të tretën, nuk do duhet të kthehen tekstet në fund të vitit shkollor. Në gjithë vendin do të jenë rreth 280 klasa të shquajtura burimore, për nxënësit me aftësi ndryshe, të cilët do të shoqërohen me mësues ndihmës. Emocionet dhe entuziazmi për nisjen e një kapitulli të ri në rrugtimin e bukur të dijes ishte krejt normal për fëmijët dhe prindërit e tyre, sikurse e lartë është dhe përgjegjësia e mësuesve për të nisur një tjetër vit në rrugtimin e tyre profesional, për të përcjellë me pasion dije tek çdo nxënës. Ky është padiskutim kronika e zakonshme e një fillim viti arsimor në normalitet, por për tek këtij raportimi janë edhe disa të vërteta të pashmangshme, të cilat vazhdojnë të bashkëtojnë për fat keq me të tashmen e arsimit shqiptar në sistemin parauniversitar, por jo vetëm.
Mes rretheve dhe Tiranës janë dy realitete antagoniste. Tirana me gjithë pretendimet e bashkisë për investimet konsiderueshme në kapacitete infrastrukturore, mbetet vatra më e nxehtë e mësimit të dyturdhë. Fatkeqësisht një realitet që nuk mund fshihet, ndonse jemi në 2023-in. Për të justifikimit apo arsyetimit se kryeqyteti ka një rritje të vazhdueshme të numrit të popullsisë, mbi ngarkesa e shkollave me nxënës dhe shpërndarja e mësimit me turne, është një plagë që kërkon shërim, me kosto të lartë tek familjet që kanë vendosur të jetojnë e punojnë në Tiranë. Për shkak se duhet sakrifikojnë punë e para për të mbajtur fëmijët me turne në shkollat publike, apo të harxojnë dy fish duke i sistemuar në shkollat private. Një panoram krejt ndryshesh në rrethe aty ku vit pas viti, po vjet e re një ulje e konsiderueshme e nxënësve në shkolla. Emigracioni pa diskutim dhe ulja e lindshmërisë në vitet e fundit ka tkurur te masë klasat. Në rrethe, sidomos në zonat rurale dhe ato të thella, madje nuk është shqetësim numri i vogël i nxënësve. Edhe më keq se sa kaq, aty është problem kalimi i gjithnjë më shumë në klasa kolektive, që ul cilësinë e mësimit apo edhe mbyllja e shkollave. E gjitha kjo shkakton një efekt zinxhir edhe tek shkurtimi i vendeve të punës për mësuesit, e cila në tipologjinë shqiptare për fat keq prodhon një gardë pandershme të konkurrencës me stafeve arsimore. Por të mos shkuar më tej tek shqetësimet e tjera që evidentohen çdo fillim viti shkollor, largësia e shumë prej nxënësve me godinat arsimore, problematikat e shumë shkollave të dëmtuara nga tërmeti, ende të parikonstruktuara, e të tjera shqetësime si këto. Në gjithë këtë situatë, në nisjet vitit të ri shkollor, autoritetet shtetërore, ato qendrore dhe lokale, më shumë se sa formalitetet e zakonshme të ditës së parë, takime me stafe dhe nxënësi dhe vizita kortezie, nevojitet ta shohin startin e vitit të ri arsimor edhe si reflektim për të qenë më solidar dhe pranë një sektori si arsimi, i etik për të tashmen dhe të ardhmen në një kombi. Në mbrëma edhe njëherë zonja dhe zotrin, jemi rikthyer në studion e Kuo Vadis, do të flasim për arsimin ditën e sotme, e unë gjithmonë emocionohem kur flasim për arsimin, kur flasim për librat, kur flasim për dijen. Jam shumë krenari që ditën e sotme do të bëjmë një bisedë në lidhje me arsimin në Shqipëri, me sfidat të cilat ka, arritjet të cilat ka, dhe do të nis direkt me prezantimin e të ftuarve në studio, Valbona Nathanaili, pedagoge, autore tekste, shumë kënaqësi. Faleminderit që je. Faleminderit studion e Kuo Vadis. Suksese mësuesve dhe nxënësve. Edhe prindërve. Patjetër prindërve trinon pa diskutuar në këtë rrugtim. Shumë i rëndësishëm. Edlira Çepani është aktiviste shoqërisë civile, njëkohësisht edhe juriste. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni mbrëmjen e sotme në Kuopa. Mirëmbrëma, faleminderit për këtë temë. Duhet të flasim shumë për arsimin, jo vetëm ditën kur fillon shkolla, por duhet të flasim gjatë gjithë kohës. Se nëse ka një investim të rëndësishëm që duhet bërë, sidomos në Shqipëri, ai është arsimi. Dhe ne vazhdojmë ose kapim më ato 5% e GDP-s për arsimin. Isa Halilaj është zëvendës president i sindikatës arsimit. Përshëndetje, faleminderit që jeni mbrëmjen e sotme në Kuo Vadis. Do të kemi ju uroj gjithë mësuesit dhe nxënësit shqiptar një vit të mbar dhe shumë suksese. Do t'jemi pas pak në studio dhe me Rezart Priftin, i cili është pedagog, njëkohësisht edhe moderator i emisionit Armiku i Popullit. Do duhet vetëm të bëj një shkëputje shumë të shkurtër për të shkuar në një lidhje direkte me gazetarin Esido Barkaj, sepse një ngjarje e rëndë ka ndodhur në fakt mbrëmjen e sotme në shtetin Fqinj në Greqi, aty ku 6 persona gjatë një përplasje me armë kanë humbur jetën. Dyshohet se janë shqiptar, por cilat janë të rejat më të fundit nga kjo ngjarje e rëndë? Ne do të lidhemi tani direkt me Sidon. Esido, përshëndetje, mirëmbrëma. Faleminderit, mirëmbrëma. Së pari suksese për fëmijët për shkollën. Faleminderit gjithashtu. Meqense flasim për arsimin. Cilat janë të rejat më të fundit në lidhje me këtë ngjarje? Në fakt një ngjarje tipike mafioze ka tronditur Greqinë, një ngjarje e rëndë ka ndodhur në zonën e Artemidës, pa kilometra larg kryeqytetit grek të Athinës ose një zonë e quajtur ndryshe si Luca. Janë 6 persona të vrarë të ekzekutuar marramzjarri. Dyshohet sipas policisë greke që të 6 viktimat janë shtetas shqiptar. Deri në këtë moment jemi në hapat e para të hetimeve. Policia greke shprehet se në orën 16:00 ka nisur përplasja me armë zjarri mes dy bandave kriminale, çka ka prodhuar të paktën 6 viktima. 5 prej tyre janë gjetur në automjetin me të cilën po lëviznin viktimat. 3 pasagjer kanë qenë në pjesën e mbrapsme të automjetit, ndërsa 2 në pasagjer përpara mjetit, ndërsa një tjetër trupi i vdekur, i qëlluar gjithashtu me plumba, është gjetur jashtë automjetit. Sipas policisë nuk përjashtohet as
pista që personi i cili është gjetur jashtë automjetit i përkasi grupit të rival, ku ishte i përfshir pra dhe 5 shqiptarët e gjetur brenda automjetit të vrar. Ndej në këto momente që flasim, nuk është bërë ende i ditur identiteti i të 6 viktimave që dyshohen të gjithë të jenë shqiptar, praktikisht dyshohet paraprakisht një përplasje mes bandave kriminale, pra dy bandave rivale shqiptare të lidhura në botën e drogës, pasi personat të cilet janë gjetur brenda automjetit dyshohet se ishin të përfshirë në trafikun ndërkombëtar të lëndëve narkotike, por nuk përjashtohet as pista ndonjë përplasje brenda burgjeve famkeqe të Greqisë mes bandave shqiptare. Deri në këto momente që flasim është bërë ndjekja një automjeti të zi ku dyshohet sipas policisë të ketë qenë me targa shqiptare, ndërsa automjeti në të cilin janë gjetur 5 trupat e vdekur ishin me targa gjermane. Është një automjet i zi ku policia greke ka shpallur alertin në kërkim dhe një motomjet, një motor ku është parë të lëviste në momentet kur ka nisur dhe përplasja e armëve mes dy grupeve rivale. Nuk dihet nëse ky motor ka lidhje me ngjarjen ose mund të ketë qenë personi ka nxjerr në prit. Pra, është një pistë tjetër ku personat mund të nxjerr në prit ose mund të jenë takuar për të ballafaquar në lidhje me konfliktet e tyre të hershme. Deri në këtë moment është herë të flasim, pritet që policia greke të kërkojë dhe ndihmën e palës shqiptare menjëherë pas identifikimit të personave për të parë nëse ato janë të skeduar dhe në policinë shqiptare sa i takon trafiku të drogës ose në botën kriminale dhe për të ndihmuar sadopak në zbulimin e identitetit të personave rival të këtyre grupeve. Aktualisht që flasim vijon kontrolli dhe kreja e zonës në të gjithë qytetin ku ka ndodhur ngjarja, por dhe më gjerë deri në pjesën e Athinës, sipas dëshmive paraprake, sepse në momentin kur ka ndodhur ngjarja, autorët kanë shfrytzuar pikërisht një kryqëzim ku ka pak banesa dhe është e vështirë që zona të mbulohet dhe me kamera sigurie të banesave ose të bizneseve aty pranë. Janë dëgjuar mbi 100 shtëna, por policia ka arritur të dokumentojë 30 plumba në trupat e viktimave, por pritet që të zyrtarizohet gjithçka me mjekësinë ligjore për të vërtetuar se sa plumba janë ekzekutuar 6 persona të dyshuar shqiptar dhe detajet e tjera në lidhje me ngjarjen e rënd. Esidor, zonë banuar, ka dëshmi të banorëve të zonës? Janë disa banorë të cilët kanë dhënë dëshminë e tyre, ritheksoj se zona është e banuar, por në kryqëzimin ku ka ndodhur ku dyshohet përplasja mes dy grupeve, pra mes dy bandave rivale, ku dyshohen të dyja të jenë shqiptare, kanë patur pak banesa dhe është e vështirë dokumentimi ose të paktën pamjet filmike të jenë fokusuar dhe të jenë filmuar pikërisht nga kamerat e biznesit ose të banesave. Fillimisht banorët e zonës kanë dëgjuar të shëna dhe kanë menduar se mund të jetë ndonjë dasëm ose pagzim, siç ata janë shprehur në mediat vendase, në mediat greke, por më pas duke dëgjuar, sipas tyre kanë dëgjuar 1100 të shtëna dhe menjëherë kanë lajmëruar policinë. Ngjarja rënd ka ndodhur rreth orës 18:00 dhe policia ka mbërritur 40 minuta me vonesë dhe sipas banorëve kanë qenë të frikshme të shtënat, por ka zgjatur të paktën mbi 20 minuta pra përballja me armë zjarri midis dy bandave. Nuk ka qenë diçka që ka ndodhur brenda pak sekondave dhe më një herë shuar. Dhe bilanci është shumë i rëndë. Dhe si do të falenderoj shumë nëse nuk ka detaje të tjera, të dhëna të tjera për momentin, falenderoj shumë për këtë lidhje direkte. Kemi qenë me gazetarin Esido Barka, i cili na ka raportuar mbi këtë ngjarje të rëndë në shtetin Fqinj, aty ku mendohet se janë edhe shqiptarë të përfshirë. Ka një shprehje fantastike të Viktor Hugo, i cili thot ai i cili ndërton një shkollë mbyll një burg. Dhe në fakt ndoshta është mund të jetë pikërisht kjo dita e parë e shkollës për të bërë një apel edhe për arsimtarët, po kryesisht për prindrit që duhet investojnë shumë kohë kryesisht me fëmijët e tyre, jo vetëm për t'i arsimuar, por edhe për t'i edukuar, që në të ardhmen të kemi sa më pak ngjarje të tilla, sepse gjithçka ka lidhje me edukimin, gjithçka ka lidhje me arsimimin. Për të kthyer te tema. Edhe unë pata pak vështirë në fakt të kthehesha ose t'i kthehem temës pas lajmit që me cilët e ambët emisionin. Është vërtet që shkollat janë shumë të rëndësishme dhe është investimi më i mirë që mund të bëj jo vetëm prindi për fëmijën, por patjetër shoqëria për brezat e ardhshëm. Për fat keq viti i ri shkollor si vjet fillon me ndryshime leadershipin e ministrisë, që nuk mendoj se i bën mirë situatës në cilën ndodhet arsimi, ndryshime kaq të shpeshta në ose në periudha ose
kokaj delikate. Fillimi i vitit shkollor, problematika të shumta, dhe na duhet ta fillojmë këtë vit shkollor me një zonjë të re në krye të ministrisë. Sigurisht pa bërë asnjë lloj, pa pasur asnjë lloj paragjykimi, po fakti që ndryshohet dhe fakti që vjen nga Ministria e Shëndetësisë në Ministrinë e Arsimit, më duket pak e pagjetur për situatën në cilën ndodhet arsimi. Kemi pasur viti kaluar ka qenë problematika dhe disa vite resh të themi problemet në arsim kanë qenë të shumta, me ndodhirat papëlqyeshme në përshkolla, me problematika sa i takon arritjeve të rinjve, me problematika sa i takon braktisjes, me problematika sa i takon frekuentimit të degëve të mësuesisë në arsimin e lartë. Pra, duhej që ky vit të paktën të ishte një lloj përpjekje e përbashkët për të rindrejt, për të ndrequr, për të korrigjuar, për të korrektuar shumë nga gabimet ose shumë nga tmetat që kemi pasur për një periudhë të gjatë. Zakonisht, kështu kalimet nga një ministri në ministri tjetër, jemi mësuar të shohim ose të lexojmë në situata lufte, po më sa duket, situata duhet të jetë shumë e jashtëzakonshme. Po ndoshta është situatë lufte dhe arsimi në Shqipëri. Që kalohet nga një ministri në ministri. Gjithsesi, sukses e ministres së re, dhe shpresoj që ta kapi shpejt ritmin e punëve të shumta që ka arsimi. Do të flasim gjatë për disa tema gjatë mbrëmjes së sotme. Edlira, mendon se është prioritet arsimi për qeverinë shqiptare, për ligjvënësit shqiptar në 2023-shin? Qofsha e gabuar, por prioritetet duken sigur në atë, është një drejtës ku prindrit në njërën anë bëjnë përpjekje maksimale për fëmijët dhe duket sigur përpjekjet nga ana tjetër janë si ajo pika e ujit që thjesht mos i thahet buza. Është një në shoqërinë shqiptare ne kemi një traditë të veçantë edhe shumë të rëndësishme ku prindrit arrin të sakrifikojnë gjithçka që kanë për arsimin e fëmijëve. Ne kemi patur raste që prindër kanë shitur shtëpitë vetëm që fëmijët e tyre të arsimohen. Kjo nuk ndodh në shoqëritë e tjera. Tregon që familjet dhe shoqëria ka një etje për arsimin që është e jashtëzakonshme. Nga ana tjetër, nëse ne flasim për prioritetet e qeverisë ose vizionin të gjithë klasës politike, atëherë këto prioritete duken në një aspekt nga fjalët dhe një aspekt tjetër nga buxhetet. Pra nga fjalët ne kemi dëgjuar gjatë gjithë kohës që arsimi është shumë i rëndësishëm, ne kemi vizion, ne kemi prioritet. Kur shkojmë pasaj tek buxhetet, e kuptojmë se sa prioritet ka një fush apo një tjetër. Dhe arsimi ka qenë një nga fushat më pak prioritare për sa i përket investimit buxhetor. Kur ne nuk arrim dot as 5% as 6% në buxhetet të shtetit, nuk mund të themi që e kemi vizion dhe prioritet. Fatkeqësisht situata në cilën ndodhemi, në të cilën ka problematika rrënjësore për sa i përket edhe pjesës nga mësuesve, pra mënyra se si trajtohen, edhe pjesës e infrastrukturës arsimore, por edhe pjesës do të thoja të një xhungle të informacioni dhe problematikash që kanë prindrit dhe në fund dhe më të rëndësishmit fëmijët, është pikërisht për shkak të mungesës së një investimi serioz në të gjitha hallkat, duke zgjidhur dhe jo duke eksperimentuar me zgjidhje siç kemi bërë deri më sot, duke zgjidhur problematikat në themel, duke filluar që nga infrastruktura, e cila është gjëja më e thjeshtë për të zgjidhur. Okej, sepse ne kemi edhe sot shkolla të cilat janë të pajetueshme dhe nuk mund të jenë shkolla të cilat të konsiderohen të banueshme ose të mundshme ku studentët ose të rinjtë ose fëmijët mund të vijojnë në studimet e tyre. Për shembull sot gazetari Osman Stava kishte sjell një rast, shkolla e mesme Salia Lili në Prenja sot me 433 nxënës e bëri mësimin ditën e parë në lokal, sepse nuk kishte kushte infrastrukturore shkolla për të mirëpritur këta fëmijë. Unë kam ndërtuar shkolla dhe kopshte në disa rajone dhe në disa fshatra të Shqipërisë, kushtet që kemi parë janë të frikshme. Dhe fatkeqësisht, edhe në vitin 2023, ne kemi shkolla sot të cilat jo vetëm që s'kanë infrastrukturën teknologjike që duhet për ditët e sotme, po nga ana tjetër nuk kanë as infrastrukturën bazë, që janë tualetet, që janë higjena, që janë çatit apo ngrohja, ndriçimi dhe gjithë gjërat e tjera. Kështu që mendo se sa lehtë është
të rregullosh infrastrukturën, për të filluar pasaj besoj do të trajtojmë një nga një, të problematikat që janë edhe më të thella, që janë problematikat e mësuzve, janë problematikat e prindërve, të fëmijëve, shpopullimi, gjithë ato të tjerat që janë pak më të vështira për t'u adresuar. Infrastruktura është fare thjesht. Do vetëm investim, para, buxhet dhe vizion për të rregulluar gjërat. Dërsa çështjet e tjera që përmendëm janë pak duan pak më tepër, kështu që unë them që duket nga mungesa e vizionit për investim, duket nga arsimi dhe një nga shprehjet me cilën unë do ta filloja sot ishte shpreha e Sami Frashit që sot qarkulloi shumë në rrjetet sociale, nëse do të mbjellësh për një vit, mbjell ministër e grur, nëse do të mbjellësh për gjithmonë, mbjell arsim dhe kulturë. Që këtu duhet filloj diskutimi dhe që këtu duhet filloj edhe buxhetimi. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, ndjes punën. Ndjeve që erdhë. Rezi është shumë i përfshirë me çështjet e arsimit, sepse ka vite që është pedagog dhe një emision që kam bërë më para për arsimin, më tha pse s'më ke ftuar. Po kur të të bëhet edhe se është bërë prindirie, kur të të bëhet djali për shkollë do vish në orar, besoj. Të ndryshon perceptimin gjithmonë, çfarë thon. Zoti Halilaj. Do vinë orar, po do kaloj gjithë hallet që kalojmë gjithë ne prindrit e tjerë. Nëse do të arsimojë për gjetur shkollën për të ka. Nëse do të arsimojë, ka një mijë probleme. Do ta çojë djalin ose fëmijën në shkollë private apo në arsim publik, shkollë publike. Të drejtën publike. Është paragjykimi imi ndoshta po paragjykim apo besim? Është paragjykimi imi ndoshta, se duke qenë se jam rishtar në këtë fushë, nuk e di, ju i keni kaluar disa stade nga kjo dhe keni këtë që quajmë në ekonomi eksperiencë transaksionale. Dhe më thënë, nuk e keme të dëgjuar, po e keme të provuar, ke e ishë kuris. Ndërsa, kam i, në 101 probleme që ka arsim shqiptar, ka dhe probleme këto privatet që po shkojnë drejt një elitizmi. Mm-hmm. Po ne pranoj për shumë dhe elitizmi në London School of Economics, apo të shkollës elites franceze, tira, tira. Po elitizm të ne është si t'jesh quni i bërgderi që është biznesmen këtu në Shqipëri diku, apo është një elitizm i pështirë. Ne kam janë dytë raste konkrete që më çuditsin, duke qenë se këto vetë fundin po merren shumë me fëmijët, me matura, me dreqeta. E kam marrë që këto private i pririn drejt një elitizmi dhe harojnë atë pjesën kulturore të bërthamës e tjera. Dhe mund të kenë ato AB school se çka janë këto që kanë dalë tani, por që kam përshtypjen që nuk është se kanë shumë lidhje me sistemin ose me atë që ka bërthamën e sistemi arsimor. Në qofë se keni vërë, jam përhapur shumë në Shqipëri. Po, ke shumë të drejtë. Që ka shko finlandeze, shko kaladeze, shko britanike, shko spanjolle, shko greke, shko drejtë, shko shqitanë. Kjo është sepse fëmijët projektohen për shkuar jashtë fatkesisht. Jo, abuzohet me emërtimet se nuk e kontrollon njeri nëse vërtet në shko finlandeze, apo shko montessori, apo programi një. Kjo është nga fatkesitë e tjera. Për jashtë, po, po, dhe unë atë duhet të shtetit dhe kjo është fatkesi. Unë atë duhet, ikin gjithë jashtë, mos rri këtu, ta them sinqerisht. Mirë do ishte që ne ta përmirësonim këtu dhe të mësonim. Asnjëris, du të mësojmë, asnjëri, si ekspert arsimi, këtu ka një problem në sensin e, në qofse e vini re, ka shkollë finlandeze, kanadeze, spanjole, greke, britanike, dreqe, të gjitha, këpto? Dhe në perspektivën time, nuk mund të ketë shkollë finlandeze apo britanike në Shqipëri, a madje asnjë Itali. Pse jo? Sepse janë jashtë kontekstit. Nuk mund të marrësh një model të bie shablon, këtu si që ke i marrë në, këto 30 vjetë e fundit pak të në, besoj e keni parasysh, çdo që ke i marrë shablon, ke vënë këtu s'ka funksionuar. Duke përfshirë nga reformat e mëdha, drejtësie, ku dëgjojmë, arsime, shëndetësie, çka kemi parë, prap për perspektivën time, domethënë nuk ka logjik, nuk mund të marrësh shoqërinë finlandeze ta bish këtu. Nuk mund të marrësh shoqërinë britanike ta bish këtu. Po të bëjë në këtë mënyrë për metodën. Për shkak të çfarë metode mbizotron në një shkollë të tillë, edhe ne përpiqemi që këtë lloj metode mësimdhënie ne ta sjellim dhe ta përshtasim në klasë. Sigurisht që abuzohet jashtëzakonisht shumë dhe unë jam shumë dakord me në çmimet kam ai kafafilla gjëra kot, por thotë që ka shumë shkolla të tilla, në më vërtetë janë afër shumë shkolla të tilla, por mua më shumë se sa emërtimi, ndoshta më shqetëson fakti që ne nuk kemi akoma një politikë ose një vendimarrje se çfarë raporti do kenë shkollat private dhe shkollat publike në Shqipëri, veçanërisht në arsimin parauniversitar. Arsimi parauniversitar duhet të jetë i barabart, duhet të jetë cilësor, duhet të jetë i aksesueshëm për të gjitha grupet shoqërore. Po ne përgjithsisht kur flasim për arsimin, flasim vetëm për Tiranën. Në qoftë se në Tiranë punët shkojnë mirë ose qoftë se ndërtohet një shkollë në Tiranë, atëherë gjithë Shqipëria ka nuk ka mas një hall në lidhje me infrastrukturën ose në lidhje me ndërtesat, por edhe për shkollat që po ndërtohen, më falni që kaloj nga po them të juve, edhe shkollat e reja që po ndërtohen në mendimin tim, prap nuk janë
nuk kanë arkitekturën e një shkolle. Kanë më shumë arkitekturën e ndërtese që kërkon të të impresionoj, që kërkon të thotë që është bërë të bjerë në sy, se sa t'i shërbej komunitetit të të rinjve. Dhe prindrit nga halli, jo vetëm për këto lloj shkolla që nuk janë të përshtatshme për të mësuar fëmijët, por edhe për faktin që pjesa më e madhe e shkollave publike nuk po konkuron dot me privatit. Dhe shteti nuk po bën asgjë që në këtë konkurrencë të fitoj publiku, nuk po e kupton se sa e rëndësishme është që të gjithë fëmijët duhet marrin një arsim cilësor. Që dikur nëse thoshe unë studioj në shtet, bëje diferencën nga dikush i cili shkonte në privat. Do të thonë, po të heqësh disa shkolla private që numërohen me gishtat e dorës, pjesa tjetër ishte ata që fitonin në shtet ishin patjetër më të mirët. Do të çosh një fëmijë në shkollë private në arsimin para universitar, duhet të jetë një vendim i jashtëzakonshëm për një familje. Do të thotë, këtu është vendimi më i thjeshtë sepse të detyruar nga rrethanat, nga mësuesit, nga fakti që siguria në shkolla nuk ke dakord edhe siguria, po supozojmë se jemi në komunitet relativisht të mirë. Pa i ta përzë fëmijën nga shkolla në orën 10 të mëngjesit, e qonë ora 8, në orën 10 të mbaroj shkolla. Çfarë do bëj prindi? Gjithë ditën i duhet ose të ndjeki fëmijën, ose të gjej gjyshërit, ose të lejë në rrugë. Në me thënë, ka shumë faktor të cilët po e qojnë të gjithë zgjedhjet, pra në e pyta edhe Rezartin, po e qojnë zgjedhjet e prindve, po i detyrojnë të shkojnë drejt arsimit privat. Por, në qoftë se është një zgjedhje e prindërve, nuk duhet jetë zgjedhja e shoqërisë, nuk duhet jetë zgjedhja e shtetit. Ai duhet bëjçmosin që këto shkolla, veçanisht arsimin para universitar dhe këtu e kam, jashtëzakonisht të rëndësishme për ta theksuar. Arsimi para universitar duhet jetë kryesisht publik, me shkolla cilësore që të gjithë fëmijët, të gjitha grupet, veçanërisht në përfshatra, ku nuk e çan kokën, familja nuk e kupton një herë rëndësinë e shkollës, i thotë mos shkon në shkollë bile. Ajde puno, ose puno që të nxjerrim të ardhurat që lloj-lloj arsyesh. Në pjesën më të madhe të vendeve të Evropës, shkollat publike janë ato të cilat furnizojnë ose arsimojnë pjesën më të madhe të shoqërisë. Edhe te pjesa që mësimi mbaron shumë shpejt detyrohen në ndonjë rast që të marrin edhe dato, e cila ndoshta nuk është as arsimuar në nivelin e prindërve. Dhe fëmia qëndron më shumë kohë me dato dhe merr më shumë nga zakonet, nga mënyra e të folurit nga datoja se nga vetë prindi, sepse detyrohen që deri në orën 5-6 të jenë në punë. Nuk është kjo zgjidhje. Nuk është kjo zgjidhje. Po, nëse shkolla do të funksionojnë deri në orën dhe në orë caktuar, të paktën deri në orën 2, 3 ose 4, edhe prindi do jetë më i qetë. Zoti Halila Isetlam, por në fund, por jo për nga rëndësia. Me çfarë bilanci e nisim 2023-shin për arsimin shqiptar? Atëherë arsimi shqiptar ndodhet në një udhkryq të rrezikshëm, sepse ka vite që nuk ka vëmendjen e duhur të qeverisë, të qeverive, të shumë qeverive. Këtu diskutuam për prioritetet. Në fakt, arsimi nga familje shqiptare konsiderohet si prioritet arsimi me fëmijëve dhe si pas Bankës Botërore, familje shqiptare nga bugjeti tyre shpenzojnë shumë, më shumë se europianët e tjerë për shkollimin e fëmijëve. Do kemi bërë një debat tjetër. Po, kjo është tjetër. Tepi nga halli, sepse po të krahasosh të ardhurat me në raport me shpenzimet që bëhen pra. Po kjo është janë të ardhurat të ulta, po jo se. Nuk besoj se shpenzojnë aq shumë për arsimin sa shpenzojnë jashtë. Në raport me të ardhurat. Po në raport me ta, se duhet korrigjuar kjo. Sa i të blej libra, blen. Kjo nuk është qeveritë nuk janë në të njëjtën linjë me interesin e shqiptarëve dhe faktikisht po shfaqet një disnivel i ofrimit shkollimit në Shqipëri, do të thotë në qovë se kemi ambjente cilësore, në raport me fshatrat, në fshatra infrastruktura nuk është për shkolla. Unë do t'i japë vetëm një shembull, e kam thënë edhe një televizion, ne flasim për smipin sot, por në fshatin Skuraj, diku në Kurbin, ankoheshin mësuesit se jo që nuk flitet për internet, jo që nuk flitet për nuk ka as drita që të mësojnë, do të thonë fëmijët mësojnë me kandil. Pastaj, në 2023. Po, në 2023. Pastaj vazhdojmë me klasat kolektive që janë një gangren dhe një munges vizioni nga Ministria e Arsimit dhe as kush sot nuk jetë një vizion për këto klasa dhe këto klasa janë të detyrueshme në terrenin shqiptar, do të ekzistojnë dhe as kush nuk merr masa për këtë kategori dhe nuk janë pak, po janë rreth 25.000 nxënës, sipas statistikave të Ministrisë së Arsimit. Pastaj,
Kemi problematika tjera, sot ka qenë dita para shkollës, por ndonjë edhe në qytetet kryesore mund të kesh klasa pa mësues, sepse lëvizjet e kuadrit, lëvizjet e mësuesve, pësimi me orë, shtyrja e regjistrimeve, ka qenë që ne deri nga fillimi i tetorit kemi ndryshime orare çdo ditë në përshkolla dhe akoma fëmijët nuk e kanë filluar realisht vitin shkollor, sepse shpesh herë ndrojnë udhëzimet e Ministrisë së Arsimit. Kemi udhëzime të pastudiuara mirë, për shembull tash për klasat kolektive, do t'i jap një shembull. Kemi një klasë formohet me deri në 10 nxënës me klasa kolektive, dy klasa deri në 21. Pastaj tek klasa vazhdojnë nga 21 deri tek 49 nxënës. Pra me 49 nxënës mund të kesh 3 klasa kolektive, me 51 mund të kesh 5 klasa. Do thot 2 nxënës i shtojnë 2 klasa. Pra nuk kemi një proporcion të drejt ose një studim të mirë fillt për këtë kategori. Mos harro se te në periferitë e qyteteve kemi edhe braktisje të shkollës, sidomos me komunitetin rom dhe egjiptian. Edhe për shkak të kemi edhe fëmijë që për shkak të kushteve ekonomike, dhe kjo kryesisht nuk është në zonat rurale përfshirës vërtetës, por është në periferitë e qyteteve të mëdha, për shembull të Tiranës, të Elbasanit, të zonave tjera. Janë edhe fëmijët me aftësi të veçanta, të cilët duhet të jenë në klasa dhe nuk e di se sa plotësohet, që mësues, shoqërues të kenë nëpër klasa. Ishte sot shqetësimi një prindër dhe thoshte nuk e di se si duhet sillen dhe fëmijët e tjerë, të cilët sot për herë të parë kanë një fëmijë me aftësi. Pastaj një problematikë, fëmijësh kanë pasur problematika me mësuesit. Midatë legjislacioni është rregulluar dhe di që janë hapur disa qendra që funksionojnë. Problematikë arsimin e mendojmë që është fillon që në arsimin parashkollor. Askush nuk flet për arsimin parashkollor, por ai është në kushte më të këqija. Se, fillon që aty problematika. Arsimi parashkollor kaloi bashkive ose pushtetit lokal, dhe pushtetit lokal është interesum drejt shërbimeve dhe jo drejt arsimit e para, dhe kanë probleme me kurrikulat. Në arsimin parashkollor ju mësohet shkrim dhe lezim fëmive, kurse në koncepti prendimor për arsimin parashkollor kalojan dhe natyren. Dhe thot, pjesa prendimore ka fokus lojen dhe natyren të arsimi parashkollor. Dhe jam shumë të akord për pjesën e parashkollorit. Dhe këto të dyja, në fakt, ju mungojnë fëmijëve shqiptarë. Ju mungon natyra, ju mungon loja, dhe hynë që në kobësht matematik dhe shkrim dhe lexim dhe largohet edhe interesi. Ja, fëmijët në shkolla për të e kanë ndryshuar, kurrikula e kanë ndryshuar, nuk është kaq si sigurisht që ka mësues, tash i quhen mësues. Arsimi parashkollor sot është jetim, varet nga pushteti lokal. Dakor, varet nga pushteti lokal, për disi pushteti lokal ka problematika me burime njerëzore, se s'ka burime njerëzore që të trajnoj mësuesit, me që se i ka në varsi këtë lloj institucione, që jam shumë dakord. I mungojnë dhe burimet njërzore për të vlerësuar kandidaturat dhe për punësimet, pra për shumë për kurikulat, për të ndije kurecorin e këtyre. Përsa i takon kurikulës, arsimit parashkollor ka ndryshuar, është përmirësuar, vetëm që se nuk do ta zbatoj një mësues, po janë me të gjitha fushat. Dhe me thënë, është kurrikula në arsim nuk do ta quaja si problematike, kurrikula në arsimi parashkollor është e përditësuar me të gjitha kërkesat që kanë të mësuarit me kompetenca, kurrikula me aftësi, me njërën me tjetër. Pra kjo nuk është për mua problematike, por fakti që mësuesve. Aty pastaj dhe nuk është vetëm arsimi parashkollor, po janë të gjitha nivelet, edhe arsimi fillor, edhe në gjitha nivelet ne vuajmë për të gjetur student për ti diplomuar si mësues. Por dua të kap edhe një problematik tjetër që ngritët juve, që janë shpenzimet që bëjnë familjet shqiptare për arsimin, dhe duket sikur ne e duam shumë arsimin sepse shpenzojmë jashtëzakonisht shumë në raport me të ardhurat. Shpenzojmë shumë nga halli, sepse i çojmë fëmijët në arsim publik, na duhet të blejmë tekse, na duhet të gjejmë një dando, na duhet të ta çojmë në një qendër. Pra, të gjitha këto rrisin në mënyrë artificiale shpenzimet e një familje për shkollimin e fëmijëve, gjë që nuk ndodh patjetër në perëndim, ku shkolla është komplet ndryshe, ku vizioni për shkollimin e fëmijëve është krejt ndryshe, dhe ndoshta një familje ndoshta nuk i bie të nxjerrë asnjë nga xhepi dhe për t'i dhënë një fëmijë një arsim super cilësor. Sigurisht edhe nuk krahasohemi dot me ato. Domethënë ky
fakti që ne shpenzojmë shumë për arsimit, ndonjëherë lexohet keq, duket sikur e duam shumë, po e bëjmë nga halli. Jemi duam, por jemi detyruar ta bëjmë. Do të jap një shembull konkret. Dhe sa i takon edhe një gjë tjetër, meqense e nisët juve dhe desha t'ju pajtohem me ju, sa i takon udhëzimeve, një nga karakteristikat e gjithë kësaj periudhe në arsim, kanë qenë të udhëzime që kanë dalë në kundërshtim me njëri tjetrin, ose udhëzime që kanë qenë shumë të izoluar, ishullor, dhe që ishin më shumë në përgjigje të problematikave që ngrinte media, një problem për një për klasat kolektive, doli ligje për klasat kolektive, ngrinte media një problem për fëmijët duhet shkojnë 6 vjeç apo jo, o burra ta fusim dhe në ligj, a thua sikur s'ka pasur asnjëherë fëmijë që kanë vajtur 5 vjeç apo 5 vjeç e gjysmë. Në shkollë pa që nevoja, do me thënë, jë zhvëdhën janë... Njërë më tukë si për të rritur numri në nëzënsve me që se vuajmë dramën e emigracionit edhe... Më shumë kanë qënë këshu për të bërë show, të themi... Se sa një reforme vërtet në arsë... Se sa kanë qënë të ristrukturuara, të lidhura me njëra tjetërën, zingjirë dhe për të naquar në një synim apo me një rezultat të caktuar. Por ishim. Shiko, këto diskutimet që bën ju janë shumë të mira, po kam pështyje që janë nuk janë në kohë. Sepse tani është tepër vonë për këto diskutime. Që ta them, tani s'ka një shembull banal fare. Para ca javësh, ministria... Ne po flasim për fëmijët e tu. Po. Që që jemi në kohë. Jo, fëmijët një tjetër avaz, po... ide është flasë për fenomenin. Qofse vutre pa disa ditësh, ministria që në lash në arsimit, ndryshoi atë që kishte disa vite që e bënte, ato librat që i fshinin këta si barbar, e kupton, dhe i çonin i kthenin mbrapa. Unë atë kur është miratuar ajo, kemi qenë këtu bashkë, kam qetur genocid. Pra ju deshën 3 vjet kohë atë që me ulërim e kundërshtuam ne, të kuptonte që ora nuk bëhet kjo. Pra pas 3 vjetësh eksperiment me kalamajt e gjithë kallaballikut në Shqipëri, që nuk u çua një prind. 6 dhe 7 vjet. Nuk u çua një prind, nuk kanë dhënë fëmijë, nuk u çua një prind. Ta merr ta librin, t'ja diqte atje te ministria, po ku do ju ndja fusën kokat, çfarë bën? Tani, pse e them këtë? E them këtë për të bashkuar gjitha këto diskutime që them, nuk mbeti te kurrikula. Gjë më e thjeshtë, ja, cili është problemi kryesor? Po. Gjë më e thjeshtë sot kurrikula. Ti e di shumë mirë që futesh sot në internet, i merr kurrikulat nga duash, nuk thot madje ata t'japin falas. T'japin me gjithë udhëzime, t'japin me gjithë materiale, me gjithë materiale didaktike, me gjithë metodologji, me gjithë ato objektivat e mësimdhënies, mësimdhënies, mësimhyrjes, mësimdaljes, çfarë dush ti? Nëse sot ne jemi tepër vonë. Unë e shoh Shqipërin si një kullorse makaronash që ti e ke mbushur me ujë dhe me dorë përpiqesh të mbash ujin. Po s'ke se mban dot, e kupton? Sepse arsimi ose më sa ku duhet ta quaj kultura, ose unë e quaj krizë kulture, nuk është thjesht kriza arsimore, kjo është krizë kulture. Do të që të marrësh edukim, duhet të jesh të kesh një farë bazë kulturore. Se edhe ai në fshat e ka një farë bazë kulturore që vjen nga dashuria për X, Y, Z. Dhe sot bie edhe diskutimi që është çështje kurrikule, bie edhe diskutimi që është çështje qeverisë vetëm. Madje unë them se sot jemi tepër vonë, nuk është vetëm çështje qeverisë kjo punë, di pse s'ka çfarë bëj qeveria. Në momentin që ne jemi di pse, sepse kjo ka vajtë thellë thika në shoqëri. Sot janë edhe prindrit të painformuar, për të mos thënë janë avdall komplet. Po sa përqind e prindërve janë kështu? Unë flas për fenomenin. Nuk flas as për punë personale. Mirë, kush e ka ndorë? Nëse nuk e kanë ndorë institucionet që paguhen për atë punë, kush mund ta ketë ndorë? Njëri aspekt. Mi po në një shoqëri të shëndosh, edhe prindrit janë përgjegjës për çfarë? Për të paktën për pjellën e tyre. E kuptove? Mos janë, nuk janë të gjithë përgjegjës, pra ne jemi një gjë që jo vetëm Shqipëri, por edhe në botë. Në një farë pike, edhe nuk kërkon. Dhe mendon që nuk kërkon asnjë llogari. Nuk është aq e thjeshtë. Nuk e çon te dera shkollës njëri dhe e lë ikën dhe thotë jam 100% i sigurt. Tu futet në institucionet, pra aty ku mbaron dia e prindërve që mund mos jetë edhe informacioni mund mos jetë aty ku thuhet se ka shtresa të ndryshme. Tu futet institucione, se është institucioni që ka për detyrë të garantojë edukim. Institucioni është pjellë kësaj shoqërie, sepse këtë problem keni. Ne kujtojmë se politikanët tan janë pjellë Norvegjisë dhe ne këtu jemi në Shqipëri. Institucionet arsimore, ministrat janë pjellë Gjermanisë dhe ne këtu jemi po prapë në Shqipëri dhe është bërë një dualizëm këtu që u kërkojmë llogari atyre sikur janë në Norvegji dhe këtu ne jetojmë si në Çeçeni. Unë them që se kërkojmë mjaftueshëm. Se gjitha janë, neve po kërkojmë llogari të bëjmë punën, pastaj ne nuk kërkojmë llogari. Dhe kjo pjesë e shoqërisë është të duhet kesh dikush që ta kërkoj llogarin, pra një presion shoqëror diçka e tillë. Apo kërkon llogarin. Unë jam në minorancë. Nuk bëj punën. Po mirë, një në minorancë, në minorancë. Nuk bëjnë punë. Tani do dalë te kjo pjesa që pse unë jam minorancë.
Shqipëria, domethënë, në këtë krizë të madhe, ju keni vënë që është një krizë e madhe për profesionist. Dhe kjo fjala profesionist në Shqipëri është si fjala ronde, kupton? Se nuk ka nevojë Shqipëria për filozof ose për shkencëtar. Ka nevojë për kërobaqepës, për kamarier, për metrazhist, për koncentrist, për kudi për gazetar, për profesionistë etj. Etj. Edhe këto profesione. Ata duan të paktën 20 vjet të bëhen. Po flas për ta që na duan tani të mbajmë ushkurin, që të prodhojmë diçka, sepse po prodhojmë dot fare, ëh? Dhe nëse lexohet partitë e monitorit, nuk ka më as bukpjekës sot. Ka ndalë proteze ata, nuk ka mas bukpje. Pra ishte lajmi fundit që ishte nga një industrit që nuk ka njerëz fare. Pra, për të patur këta njerëz, duhet një makineri fabrike që të mbushi sistemin. E kjo makineri ka çeduar në momentin që ne tani flasim. Që do të thot, edhe për një kohë të gjatë, ne tani nuk kemi akoma në pikën më të keqe të sistemit. Ne thjesht po vëmë re, gjëra që i vëmë re tani se na lidhë halli. Disa njerëz i vënë re më herë, disa më vonë, disa si kanë vënë re fare tjetër. Po kemi kohë që i vëmë re se si vëmë sot. Domethënë kemi kohë që themi për problemet që ka sistemi. Nuk po i flasim sot. Do të thash, disa i kanë vënë re përpara, disa i vënë tani. Çështja është e tillë, sa të bëhet masa agregate që duhet i vënë re për të gjithë shoqërinë, nuk ka rëndësi çfarë vënë re unë ti bashkë. Ne jemi ata që presupozohet që të ngrejmë zërin edhe të bëjmë politikat. Pra ju nga brenda si pedagog, ma nxorë fjalin aty ku desha. Ne nga jashtë si aty ku desha. Ju bëjmë presion në Shqipëri. Shqipëria është një krizë kulturore që edhe zërin ton nuk dëgjohet më. Kush nuk e dëgjon? Kush nuk e dëgjon? Nuk dëgjon shoqëria, kush nuk e dëgjon? Shoqëria më shqiptare më nuk është thjesht qeveria, më qeveria është edhe kritikë. Janë individualist, pra çdo njeri po përpiqet të gjejë më të mirën brenda hapësirës së vet. Janë të pakulturuar. Mos është një çik përgjithësim kështu një lidhje absolutisht nga nxjerrë të vogël. Mund të dalë edhe budalla nëse demo, doli siç e kanë zakonisht ta mediokrit, doli pedagogu, shau shqiptarë të tjerë të tjera. Jo, jo, s'ka ke fare me një krizë të madhe këtu. Po se përgjithësimi krijon problematikën që ti e mbyll me aq edhe i bie shkurt. Jo, si bie shkurt, unë flas për fenomenin. Provojm personale. Fenomen, time, jo, edhe personalisht do flasim sepse ne jemi pjesë e fenomenit. Tani ideja është ne kemi këtë situatë, mund ta kemi. Unë nuk besoj se ne që paktën ne që jemi këtu dhe shumë të tjerë që janë andej, nuk kanë mundësi të ndikojnë në sistem në mënyra të caktuar. Pra, unë mendoj që secili ndikon në sistem me kontributin e vet. Pra, unë ndikoj në sistemin shkollor me programe të ndryshme që bëj kundër marrëdhënieve të dhumbshme mes të rinjve dhe bullizmit mes mësuesve etj. Kjo është puna e vogël që bëjmë. Është rritur apo është ulur bullizmi? Me ato njerëz të cilët un kam punuar është ulur. Është rritur. Por nuk mund të punoj vetëm unë. Eksakt të po them unë. Në makro, në agregat, bullizmi është rritur. Pedagogja, pedagogu, sindikata, media, pra ne të gjithë mund të bëjmë diçka që situatat përmirësohen. Qofse ne themi që ne s'bëjmë dot asgjë, kjo gjëja nuk bëhet më, atëherë nuk ka kuptim si diskutim. Unë mendoj që në rast të parë institucionet që paguhen për atë punë dhe unë e nisa ti nuk ishe, po unë e nisa me sensin që nëse ne duam të investojmë realisht tek arsimi, atëherë në gjë e parë që duhet bëjmë është rrisim buxhetin. Pra ti nuk mund të thuash që unë e kam vizion dhe prioritet arsimin dhe pastaj ti vësh 5% buxhetit. Okej. Okay? Mirë, unë mendoj kështu. Nga ana tjetër, mendoj që njerëzit që janë, ne i quajmë në punën që bëjmë të rinë, i quajmë këta njerëzit që mund ta influencojnë sistemin, i quajmë influencers. Se ne kemi jemi mësuar të quajmë influencers ata të Instagramit. Influencerit e të vërtet kush janë? Janë mësuesit. Social, po, dakor, po. Janë mësuesit. Sepse ata janë që janë në marrëdhënie të drejtë për drejtë me nxënësit. Tani, ne vedim situatën e mësuesve, kuptohet që është një situatë që ka ardhur në rrokullisje, por kjo ka ardhur për arsye nga më të ndryshme. Një mungesa e meritokracisë. Pra ne, pjesa e arsimit na është bërë sistem punësimi në administratë, i partive politike, një pjesë ka pasur kohë, nuk e di a është dhe tani, kur kishte një vlerë pozicioni mësuesit, domethënë nuk e di se si mund ta kishe rrogën 40.000 lekë dhe të paguaje 3.000 euro për pozicionin. Këto janë gjëra çuditëre që ne nuk arrim ti. Megjithatë, më pas mund të nxirrje me kurse nga fëmijë dhe pikërisht pra, po cili është problemi? Problemi është që sistemi ty të shtyn që të bësh të tilla gjëra, se ti ndryshe nuk e merr dot atë punën. Nëse sistemi, pra institucionet do të funksiononin në mënyrën e dur, ti nuk do kishte nevojë të paguaje 3.000 euro për të hyrë në një sistem apo në një shkollë apo në një institucion dhe do hyje aty ku ndjeheshe më mirë, aty ku mund kishe kontributin tënd më të mirë. Kështu që meritokracia është e para. Në momentin që ne i kemi mësuesin në sistem, i kemi si i kemi. Kemi disa
që kanë hyrë në këto mënyra pa meritokraci, kemi disa të tjerë të cilët janë mësues të përkushtuar, të shkëlqyer, që nga arsimi parafillor deri tek pedagogët. Unë njoh sot pedagog për cilët unë do të kem respekt deri në vdekje. Pra, nuk ka si ata dhe unë kam bërë pjesën më të madhe të shkollimit tim e kam bërë jashtë, si ata që kam njohur këtu, realisht nuk kanë parë jashtë shtetit. Kështu që është edhe kjo kategori. Tani çfarë duhet bëjmë neve në këtë situatë që jemi? E para është që të nxisim këta pedagog dhe këta mësues të cilët janë të mirët brenda këtij sistemi që nuk funksionon. Si do t'i nxisim? Do t'i nxisim me një sistem pagash i cili u garanton atyre një jetesë minimale dhe me dinjitet. Se në qoftë se ata detyrohen të bëjnë kurse, detyrohen të bëjnë puna të dyta, detyrohen të bëjnë lloj-lloj gjërash, atëherë bie edhe cilësia e mësimdhënies se aq fuqi ka njeriu. Okej? E thon në gjuhë popullore. Nga ana tjetër, është shumë e rëndësishme që institucioni i mësuesit në vetvete të ketë respektin që meriton. Neve me eksperimentet që kemi bërë në mënyrë të vazhdueshme nga ana institucionale me sistemin arsimor, çka ka ndodhur? Ka ndodhur që edhe mësuesit janë bërë pjesë e këtyre eksperimenteve. Do të thonë, më shumë janë shndërruar në burokrat që duhet të mbushin regjistra dhe të shkruajnë programa, sesa njerëz të cilët janë aty për të garantuar jo vetëm mirëqenien akademike të fëmijëve, por edhe mirëqenien emocionale, të cilën ne nuk e diskutojmë fare dhe që është shumë e rëndësishme. Ta bëj pyetjen ty. Po. Gjithçka që the ti është perfekte. Ti mendon se nuk është perfekte? Jo, një sekondë, nuk e di teorinë. Jo, jo, nuk është teori kjo. Kjo është praktik. Kjo është praktik nga terreni. Kjo nuk është teori. Ti dhe unë kemi një 5 vjet çart, po marr, ndoshta ti kem shumë, ja fuskot. 5 vjet paktën në media. Që po rrahim këto probleme të arsimit të problemeve sociale. Po kaç kemi dorë ne? Ne fjalën kemi dorë. Unë paktën. Në 5 vjet. Ju ve brenda sistemit keni një çik më shumë. Në 5 vjet e sipër. Ka ardhur për mirë apo për keq? Në disa aspekte ka ardhur për mirë, në disa aspekte ka ardhur për keq. Për shembull, ne kemi ngritur në mënyrë konstante nevojën për psikolog në shkolla, sepse më përpara, para pak vitesh, duke qenë se ne merremi me dhunën dhe me bullizmin, para pak vitesh ishte një psikolog për 2-3 shkolla. Pra një psikolog mulonte nja 2000 nxënës, që si takonte asnjëherë se normalisht numrin e madh. Me insistim, sot kemi nga një psikolog për shkollë. Është mjaftueshëm, nuk është mjaftueshëm. Ora, sistemi arsimor në Shqipëri është për mirë apo për keq? Sa pasi mund ti bësh? Dgjë. Në teori, unë i di këtore. Duhet kjo, duhet ajo, duhet kjo, duhet kjo, duhet ajo, duhet kjo, duhet kjo. Po duhet pra këto që duhen do themi ne. Në praktik nuk funksionon. Po pse nuk funksionon? Pse nuk funksionon? Sistemi që është i zbalancuar komplet. Hajde pra ta ndryshojmë sistemin. Nuk e ndryshon dot, më. Ne po përpiqemi. Mirë, tani ta mbyllim ti vëmë çesën atë. Absolutisht. Absolutisht. Po çfarë është ideja? Ne na takon që t'japim dhe zgjidhje, se problematikat i dim. Po ne jemi ajo shtresë e shoqërisë që na takon t'japim edhe zgjidhje. Kam përshtypjen që zgjidhja problematika ti vuan njerëzit aty ditë për ditë në terren. Zgjidhjen e jep dikush që ka vendimarrje në dorë. Jo, zgjidhjen e jep dikush që e njeh sistemin dhe që ka zgjuarsinë mjaftueshme për kuptuar cilat janë zgjidhjet dhe eksperiencën. Ai ka vendimarrjen, jo shpesh ka hapsin për të dhënë zgjidhjen e durr dhe ne pikërisht për zgjidhjen e durr po flasim. Po flasim. Mua më shqetëson shoqëria e cila nuk reagon në atë nivel që duhet për të bërë ndryshimin. Në atë moment nuk i ka mekanizma. Ka pasur një rast, në mos gaboj, a vjet a par vjet, të një shkolle në Tiranë që ka pasur një problematik me fëmijët dhe prindrit u ngritën të gjithë, reaguan në shkolla afër 11 janarit, mos gaboj, në Durham. Dhe pati një reagim në lidhje me atë rast, në lidhje me atë shkollë. Pra, nëse ka reagim, qoftë në komunitete të vogla, qoftë në komunitete të mëdha, për gjëra të vogla. Patjetër që po. Të cilat bëjnë të madhe në përgjithësi. Para se të vinte në pushtet kryeministri aktual që kishte, që kemi tashti, në të njëjtën mënyrë si juve kritikonte sistemin. Për diplomat, për shkollat, që universitetet. Dhe ne u përpoqëm që ta rregullojmë ose të paktën ai u përpoq ndryshe nga juve që thoni ti bëjmë Chelsea, u përpoq që të ndryshonte sistemin dhe me këtë vazhdoi edhe gjatë gjithë kësaj kohe që ka qenë dhe është në pushtet. Pra, mos e eksperimente janë bërë, nuk është një investim serioz. Nuk do ishim këtu, po verifikoni argumentin tim. Nuk po, jo, unë po merrem argumentin e. Nuk është bërë një investim serioz, janë bërë që nga 2003-shën që mbajmë mend unë, unë mbaj mend vetëm eksperimente, që duke filluar nga arsimi lart. Jo, duhet të them, deri kur do të sistemi, sepse u përpoq të kritikonte sistemin dhe konkluzioni ishte ajtë t'i vëjmë qelsin sistemi. Jo, konkluzioni nuk t'i vëjmë qelsin sistemi. Këtë po thua, ne nuk kemi fuqi të ndryshojmë. Nuk kam i teori time kur vjen puna te teoria. Teoria ime është e tillë, teoria ime është e tillë, duhet të bëhet më keq që të bëhet më mirë. Mirë, kjo është zakonisht për libra shkruhet. Jo, jo, po flasim për zgjidhje, nuk kemi për zgjidhje. Ne nuk duam që shkolla të bëhet më keq se ç'është. Se kupton ç'a do të bëhet më keq se ç'është. Nuk e ndalon dot.
po s'kemi më duhet ndalojnë, po kemi 58% të dhërtë. Ai pa me çfarë hapën lajme. 58% më pak. Me çfarë u hap emisioni? Me banda shqiptarësh. Dakor jam. Me banda shqiptarësh që vriten në Greqi. Nuk besoj se kam më keq. S'ka vajt akoma më keq. Nuk besoj se kam më keq. Më keq do vej kur do ndjeni që shoqëria do reagoj. U rrit në 3-4 vite fundit. Pa reagim qarë, vetëm revolucion. Nuk e migruar. Se reagim që jenë në qarë. Po, nuk e djenë. Gjëse keni mërë vitet e fundit, 3-4 vite fundit është rritur paga mesatare, që ju në gjitë dhe shteti që i rriti paga mesatare. Pra, në qofse dikur, kërkoshin punojnë se për fasonet tira. Tira sot, në Durus, në gjitha fasonerit, nga Lezhë, deri në Mani Robi të luten për fasoneri, të matë, të japin dhe transportin, dhe drekën dhe dreqin shqiptarin, ma të bëjnë të nga dhejnë e rashkë për të bërë freskë të tira. Pse u bë kjo? Që një dhe kam në shkollë, se për flasim për shkollë. Këtu dalë, pati në i politik? Jo. Pati ndërgjegjësim të biznesmenve ton? Jo. Janë si barbar? Jo. Arriti pika që s'ka më njerës fare. Pra më keq se nuk ka më njerës, nuk ka më ku të vej. Po për? Edhe unë jam i kësaj teorie tani. Më keq duhet të bëhet, që të reagoj vetë sistemi nga brënda. Cila është më keqja në situatë në arsimit? Me keq se kaqë? Më keq se kaqë? Pra, ti thua, tani është shumë keq. Jo, tani, tani ka rritur akoma, ka rritur akoma. Po cila është më keqja? Më keq është që ai numri që theti që është me 1/3, që vit para një viti që ra me 1/3 numri i atyre që regjistron në universitet, të bjerë akoma me 1/3. Po kush do reagoj pastaj po na ikën dhe ajo një jetë të tretë atë. Reagoj sistemi vet. Do reagoj sistemi vet. Me keqja, më keq është sepse sipas gjasave shumë shpejt nuk do kemi mësues. Mësues. Po. Pra, pavarësisht rritjes së rrogës që është premtuar, dhe pavarësisht se ka iniciativa dhe me mesata, sa është rritja e rrogës? Pra një mësues, sa merr sot? Premtimi ishte 7%. Sa ishte rritja e rrogës së deputetëve, më fal se të. Po po jam shumë dakord. 98%. Okej? Ktu duket vizioni. Kaq. Atëherë rritja e rrogës është nuk ka rritje rroge, është indeksimi inflacion. Është plus është. Ne nuk kemi fare rritje rroge, por sot ne kemi pas traditë shqiptare që shumë familje mësuesish, ka qenë gjyshi, ka qenë prindrit, sot asnjë mësues nuk e çon fëmin në degën e mësuesisë. Dhe që këtu do ta shikosh që ai aty kemi një stonim. Dhe thash shumë shpesh, nuk do kemi mësues. Sot në Tiranë, në qendër Tiranës, nuk kemi mësues për arsimin parashkollor dhe ciklin e ullët. Imagjino pasaj në përrethe mësues për anglisht, matematik, që po kemi degët që po mbyllën fare, dhe sa shumë shpejt, nuk do kemi mësues. Po mbyllën matematika dhe fizika, u hap gjazi. Nuk do kemi mësues. Me tre të regjistruar. Dhe duhet do. E kupto? Në akademinë ardhe u hap gjazi. Për ne detyrimisht. Apo të paktën iso polifonin, të paktën studiojmë këtë tonë, çfarë do gjazi, kultura e monë e modën gjazi. Detyrimisht. Se ka kërkesë. Se do dalte ajo që thash eksperiment, po bëjan bre eksperimente. Ne vazhdojmë akoma eksperimente, edhe krunde komplet dhe vazhdojmë me eksperimente në këtë shoqëri. Në ty të mbyllet matematika, fizika, kimia. Se ndodh. Dhe hap gjazi. Po pse ndodha po këtu s'marrin përgjegjësinë asnjëherë. Po pra, e di kur të di që të rritet buxheti, ndoshta një fakt. Po duhet të gjesh përgjegjësinë te këtij buxheti ku ka vajtur një. Ja. Pastaj të rritet buxheti. Do të thonë ti thua ti ke vjedhur 100 milion dollar, unë do t'jap 200 që të vjedhësh më mirë akoma. Do të thonë se ka mekanizma të kontrollit, domethënë ideja është. Ne duhet këto mekanizma s'kan funksionuar asnjëherë. Sepse ato para që kanë qenë sistem ku kanë vajtur? Do për të rritur buxhetin, unë dua që të pastroj një sistemin, të bëj një organizim të institucionit që është përgjegjës për atë punë. Në mënyrë që pastaj ti ta shpërblesh, sepse rritja e buxhetit është problem për sjellje të mirë. Ti parasysh që kjo është një situatë urgjente. Pra nuk mund të presim 10 vjet sa të vetë pastrohet sistemi dhe të ndodhi kjo gjëja, sepse arsimi është një situatë urgjente. Ndjesë se po të po. Atëherë, reformat kryen politika. Dhe ne mendojmë që vetë politika duhet ketë një pak kombëtar të kalojnë në tre prioritetet e para kombëtare për çështjen arsimore. Arsyeja është kjo, sepse jemi do shkojmë në një moment, thashë nuk do kemi mësues. Dhe në qovë se e qonë rogën 3.000 euro, a i që ka ikë në Fransë, në Gjermani, nuk thehet këto. Dhe detyrimisht, prioritet budget dhe reform e thellë. Reform e thellë, sepse ne mendojmë që dejmë sot më shumë është një arnim i shkollës lindore, është një shkollë... Qa është reforma, mos? Ju me qëtë më me këto reformat në Shqipërë? Vetëm reforma kënë bërë të mundë. Vetëm reforma s'ka pas mërësim. 3 vjetë janë bërë reforma vetëm. Jo, vetëm reforma s'ka në qënë ato. Arsimi për ne është sektori më i pa reformuar. Po të them që në momentin që shkon të kdera një shkollë, atje të shfaqet një emër që s'ka lidhje fare me shkollën, vazhdojmë në obor shkollës, do gjejmë fëmijë të rreshtuar në rresht sin repartu shtak që nuk e ka pjesa prendimore, pra du t'i fusim shkollës një frym prendimore.
shkolla ju ka ngel aty, nuk ka ngel te frua perëndimore. Ja e kontuan himnin sot, e ndryshon situatën. Atë perëndimore apo i ka bëj Instagram perëndimore, apo çfarë ti reforma? Është interesante ajo himni. Po këto sisteme të shkollës nuk kanë bërë shkollë. Edhe unë nuk e shoh fat pyetë çfarë do të shkolla. Sistemi i demokracisë mbaroi. Historia e shqiptar, historia e shqiptar. 80% matematikës shkollë mesme debila. 80% e kurrikulës matematikës shkollë mesme ka ikur. Ditë apo jo? Ne kemi një vetëm nxjerr ndrim që bëjmë aritmetik. 2 2 6 tot ai, si luli. Ne kemi një model të viteve 30, Minash Ivanajn. Arsimi shqiptar i ka ardhur koha të ketë një personalitet që të mbledhen gjitha mendjet shqiptare dhe të krijojnë një strategji kombëtare. Ore ka ikur kuaj na infrastruktur, jo mos në pore, strategji për të kush do të mbledhë më shumë. Edhe strategji kemi, po po ti shoh se gjitha strategjit janë copy paste për çdo periudhë që ka kaluar. S'ka nevojë më një sistem meritokraci vendos mbaroj. Domethënë në punën e letrave bashkohen me rezultatin. Cila mundi do mbledhë? Ku janë domun? Toni që jep kapacitete arsimi shqiptar që mund ndërtojnë. Po ti jap një shembull, ne kemi bërë reformë. Po mi më thoi kryeministri që të vëjë një ministër në regjistri. Të njëjtët personi u qita reform. Të njëjtët persona i kthyen prap notat regjistri u qita reform. Do të thonë kemi reforma që ato, ju kërkoni. Ne themi që duhet bëjmë një reformë në bazë meritokracie. Çfarë do të ndryshonte reforma sepse emri i shkollës dhe rreshti në është. Atëherë duhet një mbështetje, duhet një prioritet kombëtar. Mbështetje financiare dhe program i qartë dhe me frymë prindërore. Ne akoma e kemi shkollën me frymë lindore. Nuk e kemi arsimin. Pra fryma na krijon problem. Po edhe po kemi lindore, çat kiç e kishte lindori atëre. Po mos frymë lindore kemi mësuar matematik në shkenca me kanë qenë metodisht shumë të mirë. Domethënë ne përpiqemi të kalojmë nga një ekstrem në ekstremin tjetër. Qose ka qenë shkolla lindore, ka qenë metodisht shumë e mirë, merre metodikën. Do të marr një shembull. Kemi arsimin profesional, sepse ramët e profesionet. Arsimi profesional ku është sot? Nuk din as kusht. Po është tjetër arsye sepse nuk kemi arsim profesional. Dhe tjetër arsye sepse erdhi një periudhë që të gjithë donin të bëheshin juristë, të gjithë duheshin të bëheshin ekonomista dhe shkonin në gjimnaz dhe erdhi një periudhë që se sot duhen profesionistë. Po ka filluar prap tash që ti kthehet, i rikthehen. Kush e ka? Cila ministri ka? Ke shkollë? Po tu dakord ke? Tu jam dakord, por këtu janë probleme teknike. Po le të më erimi me profesionale kanë financat. Jo, jo, e kanë janë të ngatruara. Programet e ka Ministri Arsimit, në varësi e ka një Ministri Arsimit tjetër edhe mbetet. Arsimi profesional e ka finansave, a kupton që s'ka lidhje fare dhe është rrugëve dhe po bie. Ne s'kemi kamarier, ne s'kemi guzhinje që themi turizmi. Mund të rish turizmi, nga parë këtë vit në sektorin e turizmit fëmi nga 12-13 vjeç. Shumë mirë që angazhojnë, po ishin kamarier, banakier, se nuk ishin njerëz. Ne mendojmë që duhet jetë që nga kopshtet, të futet që nga kopshtet një shkollë reale, jo fiktive. Ne kemi fiktivitet sot. Ne po na ikin nxënësit më të mirë që i nxjerr Shqipëria me këto kapacitete, po na ikin. Mund të ikin, shqyr mund të bëjnë hajër ku të vënë, morse po ti bash këtu do të do të djegësh jetën më, të bash talentuarit ku ti çosh. Do kemi mësuesës nuk e di. Çosh nga ai doktori, nuk do presër sa të vesh deri në Greqi e Itali, te ky këtu do shkosh, po bane një urgjencë. Si bër tani kështu ne tani 20 sekonda, nuk do presë, si bër tani kështu ne? Tu maksimumi një pandesi të bën si e bëri kryeministri, se po të kishte ndonjë gjë më të komplikuar, çfarë thon? O i Greqi, o i Itali, o i Turqi. Po jo, ti e kanë. A bën gjëra të bazike? Po zgjidhja është këta ne. Tu jemi, nuk është zgjidhja kjo. Kjo un po them realitetin, këtu jemi ne. Ti thua ti ke të gjithë. Do të talentet? Po, absolutisht po. Un nuk do të desha që fëmia im po të ishte talentuar, të rinde këtu. Po sepse jo, do luftosh që ati fëmijët të talentuar, o do përdor të lapën, o do përdor të lapën, o do përdor të përdor, do tja, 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 të gjitha këshu janë këtu. Po ti pra ndaj e prind, se një nga arsyet për cilat ne jemi këtu sot, është që prindit tanë s'kan folur me aftushëm. Tani, po sole edhe ti, që je në një statë të caktuar me një njohuri të caktuar, se prindrit tanë mund mos kem patur edhe kushtet edhe njohurit për të folur. I kam pasur. Në vitet 90, ishte periudhë tranzicione. Tani, mbas 30 vitesh tranzicion, prap do ishtim ne prindrit, do të çojmë fëmijët jashtë, por nuk bëhet kështu. Në qoftë se gjen një person që ta thot kështu siç po ta them unë sot, nuk e din nëse quhen heshtje ti këtë. Po heshtje. Ti më nuk heshtje, 36 vjet mësuese. Dhe ky sistem në të gjitha format e degeneroi si profesioniste. Mësuesi nga ato të faqjetrat. Se vijoi ky lloj degenerimi dhe pse vijon dhe sot, sepse nuk ka reagim, është ajo që shërbëtori dijes, u bëron shërbëtori dijes, po bëj 10 vjet unë sot këtu. Kam pushuar një herë, jo asnjëherë. Kur zgjohat pushoja para 3 muaj që bëra me çun. Pse s'kam ç'a bëj më, jam bërë si si Rozafa më, një cic jashtë një cic mrena. S'kam ç'a bëj më. E ngre ditën të prishet natën. Është e pamundur, nuk kam ndërmend. Nëse fëmia im do jetë talentuar dhe do jetë këtu, unë do pendohem shumë, ta them sinqerisht.
Po jo mos e nuk është kjo. Do pendojm shumë. Ç'a ç'a vizione është kjo? Pse nuk jeni ne aty? Pse rik? Ti e si thua studentëve, ikni të gjithë. Ha, do ikosh edhe ti. Mirë, shkojmë në pak reklama dhe vazhdojmë diskutimet pas pak. Jemi rikthyer sërish në studio në pjesën e dytë, po flasim për arsimin Valbona së bashku. Po, unë mund të filloj me një problematik mendoj, i kthem edhe një herë arsimit parashkollor, që patjetër në Shqipërinë nuk i kushtohet rëndësia e dur. Një nga reformat të themi, me që se folëm pak çfarë janë reformat në arsim, një nga reformat më të rëndësishme mendoj që duhet bëhet në arsim është që parashkollori duhet të jetë i detyrueshëm. Me të pisa me madhe fëmijëve që shkojnë në klasë të parë, përveç problematikave që çfaqen, që nuk janë në gjendje të kapin ritmin e shokëve, nga ana tjetër, vetë parashkollori, duke qenë i detyrueshëm, na shmang edhe një problem tjetër, jo vetëm e shoh nga pikpamja cilësore, më të ndëshkojnë në fillore më të përgatitur, por është një problem tjetër që në pjesë më të madhe të vendit, duke qenë grupe të varfra, është një problem që ne nuk para e ngrem dhe është keqëshyrja e fëmijëve. Do të thënë, nuk ka asnjë lloj studimi, nuk ka asnjë lloj përpjekje, asnjë lloj mbrojtje sociale për grupe të caktuara, për familje të caktuara, për shtresa të caktuara, të cilat nuk janë në gjendje ta ushqejnë fëmijën, jo më ta përpiqen për ta zhvilluar, duke e futur parashkollorin, duke e bërë të detyrueshëm. Ne si thua, krijojmë një lloj mbrojtje, një lloj ombrelle sociale edhe për to grupe të cilat janë të lëna komplet në arrest. Po kemi pasur shkolla të cilat s'kan ambiente sot, dhe ushqimi si duket kur ata janë akoma me qirin për të ndriçuar. Ose në Astrirë që nuk ka shkolla dhe kopshte fare. Që nuk e di janë në proces ndërtimi, e kanë përfunduar, nuk e di nëse kanë nisur. Problem, ky është problem tjetër. Që janë gati 70,000. Po, ky është problem tjetër, por mendoj që kjo pjesa e parashkollorit që duhet jetë e detyrueshme, pa tjetër që duhet jetë përparësi në këto politikat arsimore. Sepse bëndë detyrueshme se e qojnë vetë prindit. Në, kjo, ideja, karriere hapsira. Pjesa me madhe bëje, prindrëve nuk i shkojnë, po flasin për fshantra, po flasin për grupet caktuara, që nuk i qojnë asë filore. Bëje të mirë mi aftushum, sepse sistemi parashkollor më shumë se fëmijës i shërben prindrit për të aliruar, për t'i shërbyer më mirë fëmijës. I shërbe pra, i shërbe fëmijës. Sepse e heq nga angazhimi full time me fëmijën në mënyrë që tjetë eficient, efektiv, të shtojë vlerë të shtuar, si për shoqërinë, si për familjen, si për fëmijën. Po, kopshet në këtë mënyrë. Parashkolloj, parashkolloj këtë peshka, nuk po e bërë detyrim, s'ke nevojë se ta çojë. Kush do ta çon vetë fëmijën? Dëgjoj, në gjithë Evropën, pothuajse, duke parë se sa e rëndësishme është, jo të gjithë janë në gjendje ta kuptojnë se sa e rëndësishëm është parashkollori. Pjesa më e madhe preferojnë t'i lejnë me gjyshet, pjesa më e madhe preferojnë t'i mbajnë në shtëpi ose t'i lejnë tek obori. Nuk po flasim për Tiranën. Po bë mirë. Sa i takon këtyre ndërtesave të reja, diku shep ndërtesa që po ndërtohen, shkolla të reja që po bëhen, ndërsa pjesa më e madhe prindrit për shembull shohin faktin që janë të detyruar për një periudhë të caktuar kohë të vazhdojnë të çojnë fëmijët larg qendrës së tyre, shkolla me turne. Pra, koha e përshtatshme dhe për të ndërtuar një shkollë dhe kohë zgjatja e këtyre e ka kthyer gjithë Tiranën, jo vetëm në kantier ndërtimi, por në një mishmash që nuk merret vesh se ku do bëj, ku do ta ndjekë shkollën një vit e ku ta ndjekë shkollën vitin tjetër. Duket vetja në njerëz kur jemi ko lufte. Ka të shkatruara pas kanë qenë të shkollat që duheshin të shkuleshin nga rrënjët e të filloni dhe njerë nga e para, pjesa me madhe duhet bërë tender. Dhe shkollat, pjesa me madhe, s'kanë me obor. I kanë bërë shkollat, oboret e shkollat i kanë zëvëndësuar me beton. Ku do luajnë fëmijët? Do bësh një shkollë, bëj, të janë, nuk janë shkolla që do funksionojnë për 2 ose për 3 vjetë. Të janë shkolla që do funksionojnë dhe për 70 vjetë të tjera. Aq kishte shkolla sa më vogli, kishte ndërtuar. Dhe tashi që është ndërtuar, që uri ndërtuar, është e gjitha beton. Fëmijët dalin dhe luajnë, ato bëjnë orën e fizikulturës dhe luajnë beton. Kishit pak më përpara në për foto shkollën Samir Frashëri. E njëta gjë dhe me shkollën Samir Frashëri, nuk kam, s'ka më borë. Është një palestër. Është një palestër. Jo, çik, duket se ka ikë fare. Është një palestër për 30 klasa. Një palestër vetëm për 30 klasa. Duhet të ketë ata duhet mbajë rrugën që ka qenë te pjesa e parë. Dhe kemi bërë palestër, palestra shumë e bukur, po nuk
i shërben shkollës, sepse është vetëm një. Është edhe dhe duhet të mbajnë radhën për të bërë orën e fizikulturës, duhet të mbajnë radhën. Njëri bën një klasë, njëri bën një klasë tjetër. Duhet bërë çik në ajër pastër, jo vetëm brenda në palestër. Po patjetër. Kur i ke kushtet dhe nga ana tjetër është shumë e rëndësishme që pjesa e investimit te infrastruktura të bëhet në mënyrë serioze, se është ajo që tham pak sam në fillim. Që nga një anë neve nuk kemi investimin të infrastruktura, po nga anë tjetër unë kam edhe një problem tjetër, që se rezi po fletë për pjesën e familje që nuk duan të qojnë dhe që nuk janë ndërgjësuara. Ne kemi familje në përfshatrat e Shqipërisë, të cilat janë super ndërgjësuara që duan të qojnë fëmijët e tyre në shkollë, po nuk e kanë këtë mundësi. Nuk e kanë këtë mundësi një, sepse nuk kanë kushte ose janë shkollat e cilat janë mbyllur, tjetra sepse ju duhet fëmijëve në borë, në shi, në diell, të hecin nga një orë, sepse as pushteti vendor, as pushteti qendror, normalisht do të jetë pjesë e pushtetit vendor, nuk i garanton një transport dinjitos që ta marrë fëmijën dhe ta çojë deri tek shkolla. Kështu që ka problematika të cilat nuk mund t'i përgjigjësojmë dhe të themi shoqëria jonë nuk do edhe këtu nuk bëhet. Por ka problematika të vogla, të cilat mund të zgjidhen duke përmirësuar cilësinë aty ku mundemi, sepse në tre mënyra bëhet ndryshimi. Pra ose bëhen reforma të mëdha, ashtu siç tha kolegu pak më përpara, që bëhen reforma thelbësore, të thella, etj. Edhe një unitet mes të gjithëve për çështje të rëndësishme siç është arsimi. E përmbysin komplet. Tjetra është që ka reforma të cilat janë, jo reforma, po janë ndryshime të vogla të cilat mund t'ia përmirësojnë jetën hapasapi. Si mësuesve, siç tham, nëpërmjet sistemit të meritokracisë, dhe kur flasim për sistemin e meritokracisë, nuk flasim për ato kreditet që i marrin me lekë, se i kanë ngarkuar mësuesit edhe me mafioze falë. Kemi aftë prandaj po them. S'ka ngjelli ri pa marrë kredite. Edhe nga ana e fëmijëve dhe familjeve, duke i ndihmuar që nga pjesa e transportit që shpjes fare thjesht, prandaj unë fillova me infrastrukturën, se janë gjëra që janë fare të thjeshta për të bërë. Dhe pastaj flasim për mënyrën e kulturës, ndryshimin, ndërgjegjësimet e tjera. Dhe e treta është ndërgjegjësimi i gjithsecilit prej nesh, që secili ka pjesën e vet. Pra, nuk mund të themi që e kanë vetëm institucionet, nuk mund të themi që e ka vetëm shoqëria, nuk mund të themi që nuk bëhet edhe ne heqim dorë. Jo, secili ka pjesën e vet. Kush është pedagog ka pjesën e vet të puzzle-it që e vë, është një pedagog i mirë në një qendje, një mirë të paktën që lën një impakt ai studentët. Kush është tjetër që merret me tenderat Ministrinë e Arsimit, nuk ja vjedh tualetet fëmijëve, po ja bën në mënyrën e duhur? Ë? Kush është në media, në shoqëri civile ngres zërin për ato problematika që ka, edhe mundohet t'i advokojë që ndryshojë qoftë ligji, qoftë investimet apo të rritet pak buxheti? Kush është e pjesa e arsimit parashkollor, mundohet që të ndihmojë fëmijët, sepse në fund të ditës po e trajtojmë shpesh arsimin edhe si diçka krejtësisht materiale. Por për mendimin tim, arsimi është baza në të cilët fëmijët tanë fillojnë edhe formohen për jetën. Pra në momentin që ti ke një mësuese i ke të gjitha kushtet infrastrukturore, po ke një mësuese e cila nuk e do punën e vet, të shpifet edhe ty shkolla. Pra, edhe fëmia vet, sepse kjo është e pjesa e trajtimit emocional që ne nuk e flasim asnjëherë, por që është shumë e rëndësishme. Edhe fëmia vet duhet të fillojë edhe të pëlqejë shkolla dhe jo të përballet më njëherë me të gjitha këto problematika që ne flasim, të cilat janë tërësisht të zgjidhshme. Dhe është shumë e rëndësishme që të kuptojmë që ata fëmijët që ne rrisim sot ose që kemi sot në përshkolla, nesër do jenë ata që na drejtojnë. Do jenë ata mjekët të cilët na kurojnë, do jenë ata ose do jenë ata kontingjentit cilët do largohen nga Shqipëria dhe do e lënë në vendin bosh. Tani secili prej nesh mund të, unë mendoj se mund të bëhet diçka. Dhe mendoj që me vullnetin e duhur, me investimin e duhur dhe me njerëzit e duhur, kjo gjë bëhet. Rezi buzqesë të mendoj se sot do të ishe. Rezi, nëse sot do ishe ministër arsimi, nga do ta nisje? Nga njerëzit. Unë kam punuar me shumë projekte në arsim, qoftë me profesionalin, qoftë me këtë të lartin, qoftë me të ultin e të mesmin. Dhe këtu për 30 vjet është investuar në llaç, tulla, beton. Në ndërtesa godina, madje edhe këta që kanë bërë këto tenderat e këto shkollat, unë kam vënë që kanë qenë këta që ishin shoqëria, ishin ekspertët. Pra ai që ka bërë atë projektin është ekspert normalisht, ka një inxhinier, ka një firmë ndërtimi, ka një arkitekt. Ai ka tal, nuk është ekspert. Jo, ai mund të jetë ekspert për ndërtime për një hotel, po jo për shkollë. Unë ekspert. Shkolla ka arkitektur tjetër dhe kërkesa të tjera. Hitleri ekspert ishte, po unë dalloj ekspertin në një formë, unë dalloj ekspertin në një formë tjetër. Unë kam një teori që them, duhet të jesh njëri i erë, pastaj të jesh profesionist. Nuk bësh dot profesionist pa qenë njëri.
Andaj e marrë herë me një projekt, ja i kishte marrë 30.000 euro nga këta gjermanët për të bërë kurrikulat e shkollave profesionale, dhe kishte futur 6 orë si të përdorim mouse-in. E thash po të dalçin syt, 6 orë fëmijës si të përdorësh mouse-in? Mja e përdorë që kur linë, po, imagino, keq ta futesh 6 orë të mësimi si të përdorësh mouse-in, edhe mësusi vret veten, se s'ka çaj shpjegoni 6 orë mouse, e kupton? Pra, ky është një nga këta që e përmbaj, me mbajmë ne nga intelektualët e Tiranës, kishte marrë lekët xhep, kishte bërë kurrikulën tak. Ti merr lekët. Pse se bën ata? Po pikërisht. Dhe shëmbullit në këtë shkollën që heqin oborin me këtë tjetrën që iku etj. Pikërisht. Në këtë sens, unë them që tu japësh godina të bukura, kompjutera bëhet çat dush, nuk ka për të ndryshuar gjë. Jo, normal. Mendimi im është të investosh ku te njerëzit. Te njerëzit në çfarë? Në kulturë dhe në aftësim. Lek vetëm te njerëzit. Nuk do shkot. Madje, po të kesh një njerëz me kulturë dhe me aftësi të mira, që të mos i dhëm barku për të pi kafe profesori apo bërdej këmish në fund të muajt, edhe sikur në një mejhane ta lësh, prap do ta bëjmë si minun. S'kam nevojë unë për në një high-tech technology, në një kull të madhe sa hati e tjera tjera. Më fut ku të dush. Ama, kur unë e di, që do të qëmë në mjes, do ta pi kafe si profesor, sepse nuk ka më keq që ndihesh si legend kur të thon profesor e ti nuk ndihesh profesor. Nuk ka më keq. Pra, as drejt kone, as drejt e thoshin zoti mësues. Ku e bëron shkollën Varshav, ne i thoshim zoti profesor. Nuk i thoshim thjesht profesor. Ne i thoshim zoti profesor apo zonja profesoresh. Pra, kjo është që të vim ne te edukimi. Që këta njerëz të thuash zotri. Të marrin vlerën që kanë në shoqëri. Pra, dikur mësuesi dhe doktori kanë qenë më të rëndësishëm se ministri i arsimit i brendshëm i drejtë dhe lehtë të preshit, sot është krejtë e kundërta. Çfarë ti sot mësuesi që ka allergji apo plak? Pra sot ti ndihesh keq kur je profesor, se i ka humbur valenca fjalës. Në mos nuk fitoje dot një shkollë tjetër dhe prandaj shkove për mësuesi deri disa vite më parë. Pra, në mësuesi shkonin të gjitha ata të cilët nuk arrinin e fitonin dek tjera që ishte nota më e ulët. Në krye të listës. Nuk e di nëse ka ndryshuar jo këto vite. Tashi vazhdon të mbetet zgjidhja e fundit. Zgjidhja e fundit. Zgjidhja e fundit. Edhe pse është mesatarja? Jo, mesatarja ka ndryshuar, e kanë ulur mesatarja në përsim, sepse janë bërë disa ndryshime dhe ndoshta edhe se kam ndjekur dot, por është ulur mesatarja. Një periudhë ishte një lloj ligji që ti mund të hyje me mesatare 6.5, të bëje bachelorin e arsim, po nuk bëje dot masterin e arsim. Do me thënë, ishin ca kinezërira, dhe ndoshta është gjunata të huash fjallin kinezëri, po kam betur këshu si diçka që të regon që është një pra paradox. Nivelli sot, prap, po përgjithisht, mësusia mbetet zgjidhja fundit. Ne kemi në Universitetin që jam sipu, ne kemi një program studimi në mësusi për parashkollor, dhe vëre një fenomen interesant dhe që më ka pëlqyer, bile, pjesa më e madhe studentëve që kemi janë përgjithsisht gra, dhe janë vetëm gra në fakt, gjinia femërore, po janë gra që kanë bërë një bachelor të parë ose një program studimi të parë, nuk e kanë gjetur veten tregun e punës, nuk e ka pëlqyer ndoshta punësimi i parë dhe kërkojnë të bëjnë edhe një bachelor të dytë në mësuesi parashkollor për të filluar si mësuese në kopshet e Tiranës, apo privata publiku ka rëndësi. Por e shofë, dhe me thënë, më shumë këto lloj degësh, pak të në kjo degë, e të requr nga një grup i caktuar, njerëzish, ose femrash, ose grash, të cilat përpiqen të regulojnë, ose të ndryshojnë të themi, ato gjëndjen e tyre dhe karierën e tyre. Zotja Lilem, sa paguhet sot një mësues në Shqipëri? Në minimum dhe në maksimum, për të bërë ndoshta një lloj krahasimi edhe me Kosovën apo vendet e tjera europiane. Po, diku luhatet tek 500.000 lekë të vjetra. Minimumi është 500.000 lekë të vjetra, për mësues? Po, për një mësues të ri që i merë në dorë, klasim me të vjetra, dhe tek 700.000, afërsisht rrugat janë të përafërta në rajon, edhe Maqedonia, edhe Shqipëria, edhe Kosova, gjithë rajoni. Por ne kemi problem me çmimet, sepse në qovë se për shemblë ne marim një rrugë me afërsisht një mësus gjimnazi mërë 500 euro dhe 500 euro i mërë në Kosovë, nafta atje është 1500 të është 2000. Dhe thotë kemi ose Maqedonia që kanë diferencime në çmime. Prandaj, ose paguaj një shpime që ra, po, dy arsimtarë, po, cilët marrë një shpime që ra prandaj, dhe kanë fëmijë. Ne mendojmë që arsimi duhet futet në tre prioritetet e para, të mështetit financiarisht dhe me reforma të sakta, jo me reforma shkeleshkosa për të fut programe ose projekte të ndryshme ku kanë edhe përfitime
e vetëmja mënyrë është kjo dhe këte mund të bëjnë vetëm politika. Politika të kryen reformat. Pastaj, njerëzit që do të zbatojnë, duhet të jenë të mirë trajnuar, për shembull, ne kemi vite, që pavarësisht se kemi mësues, sot i kemi këtë nivel, po i kemi të patrajnuar. Erdi pandemia, të gjithë mësuesit ishin të patrajnuar. Mirë, pandemia e pjesë më të madhe të botës e kapi, kemi smipin. Ne sot kemi, ishin vetëm ne që ndodhëm në atë situatë. Ne kemi sot disa subjekte që janë të akredituar nga ministria për që kanë licenca që japin kredite. Sa efektive janë këto, sa bashkohore janë, janë efektive fare. Edhe ne e kemi ngritur edhe në Këshillin Kombëtar. Këto janë kot. Vetëm thjesht për përfitime. Arsime. Dhe sola të shëmbëri në fakt targeti grupit që kërkojnë të vazhdin studimet, jo kot. Arsimi ka nevoj që të futim pak edhe frymën europiane. Pse? Për shembol. Po pse nuk ka frymë europiane arsimi? Sepse ishit shumë me këtë, jo nuk frymë perëndimore, frymë lindore. Pse? Ne jemi europian. Ne jemi europian. Ne jemi katnarët europian. Po, europian. Por problemi është që ne pretendojmë shkojnë në Europë, po standardin e arsimit nuk e kemi europian. Mi, fakti që s'ke standardë është tjetër problem. Dhe këta fëmijë që sot janë klasë parë, që kanë hyrë klasë parë, nëse do jenë qytetarë europian, sepse derisa të dalin në profesion ata, Shqipëria do ta pranojnë, si do ta pranojnë. A do jenë konkurruzat? Po na përshtate ne këto modele europiane, a do jenë konkurruzat? Me mentalitetin janë pjesa më e madhe shkojnë të rinj që kemi neve, mbarojnë të mesmen, shkojnë studion jashtë shtetit, arrin, shkëlqejnë, gjithë nuk janë europian. Se nuk kemi europian edhe ne që jemi këtu konkurruzat dhe nuk e kemi nivelin. Cila është ajo gjë që ju mendoni që është ndryshe në një shkollë europiane, ndryshe në një shkollë shqiptare? Pra, ku e vini re këtë diferencën kaq të madhe? Mes një shkolle europiane dhe një shkolle shqiptare. Një shkolla do të hapet, do të bëhet jo një tjetë më demokratike, tjetë diçka me hapur për fëmijë, që fëmijë të shkojnë me qef. Për t'jap një shembol, ne në qovë se shkojnë fëmijë në klasë parë sot, që ditën e parë, orën e parë, e ke 25 minuta strikt atë. Për qatë për break dance? Ja, ajo du të futit avash avash, ke prasysh të rëmujojnë e parë. Psikologia e mësim dhënjes. Po nuk metet aty më, përse ne që e bëm atë. Edhe unë atë sistem shkollar më atë mësim bëra. Se më thonë printri që janë në regji, 8:10, 8:11 është mësimi sot në shkollat publike. Në orën 11 baron mësimi i ko fëmija nga shkolla. Kjo është katastrofë. Jo drejt 45 minuta. 45 minuta mësim se jo. 45 minuta unë ta bëj një orë. Ne 45 minuta kemi bërë për fjetë. Baron mësimi, vazhdim aktivitetet të tjera, ose të alternohen aktivitetet me orën e mësimit, aty jam dakord. Dhe ne sidhim zakonisht kurikulat ose shkollat e Finlandës. Dhe unë jam interesu shumë për këto klasat kolektive, se do mos në Irlandë dhe në zona tjera. Dhe aty profesioni arsimtarit vinte profesioni i tretë, të thotë, i pari ishte mjekësia, e dyta IT-ja dhe treta vinte mësuesia. Aq e preferuar ishte si profesion. Dhe mësuesit kishin rroga shumë të kënaqshme dhe punonin edhe punë vullnetare. Pse punonin punë vullnetare? Kishin një rrogë shumë të mirë, punonin në klasa kolektive, pas dite, bërin aktivitete. Po sistemi finlandez, sistemi me i mirë në botë, shumë larë. Atër dhe t'ju japë një shembo. Shë bërë një përqen këtë këtu për shkollat komunitare. Dhe t'ju japë një shembo. Në një farë mënyre në shkollat e hapura. Në qovë se një qift shqiptar, mësusish, du t'ju afrohe një rrugë e knashme me nga 2.000 euro në një fshat të Shqipëris, ku do u sheshin mirë, sepse do i gjenin bio, do mërënin nga 4.000 euro në mujë, do të apanonin 10 vjetë shkonin të punonin dhe nuk do hypin gomorën së shkonin në Anglijë dhe pas 10 viteve mund të theshim. Nuk është dalim tek është rrogë, është rrogë. Nuk është vetëm rroga, nuk është vetëm rroga, edhe tre. Do vjen 1 milion euro si një cerrik. 1 milion euro vjen, nuk i kanë cerrikun, çfarë do bëj? Çfarë bën peqin? Shkon. Ta bëj kulcyr.
Kemi me lej. Po jeta, jeta po ke puna, po ke puna. Megjithatë, jo, është vetëm shkolla, nuk është thjesht. Nuk është zgjidhje për trajtimin me dinjitet, nuk është zgjidhje për trajtimin me dinjitet. Ka të tjerë, ka të tjerë. Është edhe trajtimi me dinjitet, sepse në momentin që ti e trajton mësuesin si një skllav të sistemit, ndërkohë që ai duhet të jetë një nga kokat e sistemit, ti e ul fare dinjitetin e pozicionit që ka. Pra, nuk merë pjesë as në vendimarje, hiqen dhe vijen si pas dëshirës, trajtohen në mënyra nga më të ndryshme, që nga drejtimi i shkollës e deri tek drejtimi pasaj në nivel qëndror, kështu që është paga, pa tjetër, është digniteti me cilën ti e trajton, profesionalizmi me cilën ti e trajton atë, është edhe mundësit që ti jep, edhe atyre për të përmirësuar, edhe për të kërkuar më shumë. Në gjithë botën, edhe në ekonomin, në sektorin privat, funksionon, që kush ka më tepër aftësi dhe do të bëjë më shumë, ka edhe incentiva më tepër financiare. Pra ne, i vëmë atje, i themi kaq është rroga, kaq mundësi ke, s'ke për ta ngritur zërin, se do të heqim nga puna, etjerë, etjerë, dhe pasaj presim që ta bëjmë me pasion. Nuk është një gjë që ndodh edhe që mund të ndodhë. Unë po të thoja një eksperiencë personale. Ti e di, kemi biseduar bashkë, unë kam bërë shkollën fillore, kam bërë në Kubë, në Havana. Kuba ka një nga sistemet arsimore më të mira në botë. Dhe ka një arsye për cilën e ka të tillë, që nxjerr nga doktorët në nivel botëror dhe nga profesionistët në nivel botëror. Një nga gjërat që ishte më e kollajshmja për të bërë është atje sistemi funksiononte në këtë mënyrë, pra organizimi në vetvete, se po flisim për oraret. Nga ora 8 deri në orën 12:30 ishte mësimi, si një mësim normal, ashtu siç bëhet normalisht, duhet bëhet edhe në Shqipëri. Më pas ishte dreka dhe shkolla ishte publike. Dhe më pas, me një mësues asistent, fëmijët bënin detyrat. Pra ne, me një mësues që ishte profesionist, që nuk ishte prindi në shtëpi, i cili mund të mos marrë vesh në fund ditës nga matematika dhe nuk të ndihmon dot, aty me mësuesin asistent ne bënim detyrat. Dhe kur dilnim nga shkolla në orën 4, ishim ne të përfunduar tërësisht nga ana akademike dhe shijonim edhe fëmijërinë, sepse është kjo pjesa e ngarkesës me detyra, që me që s'po e bëjmë punën në shkolla edhe ta bëjmë shtëpi. Dhe nga ana tjetër, edhe prindri ishte i qetë, që nuk ishte ngarkesën për të ndikuar në arsimin e fëmijës dhe për të bërë detyrat bashkë me fëmijës, një kapacitet që jo të gjithë prindrit mund ta kenë. Kështu që ky ishte një sistem, një organizim i sistemit fare i thjeshtë për të replikuar edhe në vende të tjera, i cili në një farë mënyre në vende të ndryshme të Evropës po ndodh, por në një farë mënyre po ka përpjekje shumë të vogla për ta bërë edhe në Shqipëri nëpërmjet shkollave komunitare, të cilat janë shkolla me dyert hapura, nuk po funksionon ashtu siç duhet, por është një përpjekje e shkollave të cilat të qëndrojnë të hapura edhe jo gjatë procesit mësimor. Pyetja ime, ky model që ju e keni bërë në Kup, unë e kam bërë që në 2002-shin në klasë të 8 dhe në gjimnaz, në shkollë private, në një shkollë në Fierë. Që para 20 vitesh. Tani, pyetja ime është, një shkollë në Tiranë, e cila nuk ka mësim me turne, pse duhet jetë mësim për fëmijët nga ora 8 deri në orën 10:30, 11:00, dhe nuk është deri në orën 12:30, 13:00, dhe pasaj fëmijët bëjnë edhe një pushim, se u fol shumë në Tiranë për një periudhë kohe që do ketë edhe ushqim në përshkolla, që nuk e di se çu bë me atë projektin edhe ngeli. Dhe më pas pasi të konsumojnë edhe ushqimin dhe të rinë me mësuesin përgjegjës dhe mësuesi paguhet shumë më tepër. Pra një skem që ka gati 2 dekada, më shumë se 2 dekada që ka sistemi që bëjnë. Janë shkurtuar orët. S'ka fonde. Janë shkurtuar orët. S'ka fonde. Po pse, një që të arsoni që sot fëmijët dalin 10:30-11:00 nga shkolla. Nuk ka arsye, më thjesht janë shkurtuar orët. Ka bërë reform Filani Aqiku. Dakor, ka bërë reform. Se kuptova në periudhën e pandemisë, tani nuk e kuptoj më. Jo, nuk e kuptoj. Çu ka qenë gjithmonë? Klasa parë për shembull e fillon në 8 e mbaron në 10. 2 orë. Haq, s'ka nevojë për shkollë, haq. Po, përgatisim për dalin e rradhës. Po, po krijon një disnivel shumë të madh si fëmijë i cili është në shkollë private. I mbaron. Dhe që bën mësim deri në orën 12:00 për shkak të diatë tjera. Një fëmijë që është në shtetë dhe po vetëm dy orë mësim. Nuk është çështja private shtetërore, është çështja. Po krijon një shoqëri budallënsh. Sepse ti i thua, ti zotri, dy orë mësim ke nevojë. Pra, është lehtësuar arsimi fillor, është lehtësuar arsimi i mesëm që është bërë skandaloz komplet, e këpëtë, të heqë 80% të kurikulës e marat matematikës, o përëndi.
Le këto hiqe këto historirat e gjëra të tilla, ose janë hequr të gjitha. Jo, jo, është programi i matematikës i fizikës, për shkak të janë bërë. Kanë hequr pjesën e ushtrimeve, kanë hequr pjesën, më thënë një pjesë të mirë e programit e kanë reduktuar. Po me limitin e gjimnazit bëjnë cilul bash aritmetikë. Vetëm disa kështu vrojtime, eksperimente, përshkrime, përshkrime dukurish, po jo zgjidhje ushtrimesh. Do të them popullore. Do të thënë shkenca nuk mësohet të gjitha ato dimensione, ka tre grupe. Kjo shoqëri kaq ka nevojë. Po pse, sepse nxënësit duke përballonin dot të ngarkesë? Jo, se u ngrit dikush dhe tha që kurrikula e gjimnazit është shumë e ngarkuar, ne po i ngarkojmë mësojnë fëmijët nga 4 orë mazdite, 6 orë para ditës shkollë, 4 orë mazdite mësojnë, po i lodhin fëmijët. Unë nuk jam. Hajde ta shkurtojmë. Për detyrat e shtëpisë unë nuk jam mirë. Radhfar. Domethënë kjo pjesa që ti bën 6 orë mazdite dhe diskutuar, jo për detyrat e shtëpisë, po i bën në shtëpi, po ndoshta detyrat e shtëpisë ti bën në shkollë. Po detyra shtëpi ishin. Detyra personale. Ai quhet një angazhim individual. I asaj që ti ke marrë në klasë. Por nuk mund të jetë ngarkesa më e madhe se ajo që merr në shkollë, sepse ti se bën dot në shkollë dhe pastaj e lën në shtëpi. Po është ajo që te gjithë sistemi duke të çduar se bën punë aty. Normalisht. Edhe filluan duke i lecuar kur i për të bërë programin. Pra bën ato didakt ata, e kupton? Nuk durim në shkollë si përfundim asi si në programin e heqin fare. Mos i bëjmë ligjet, vetëm ti përshkruajmë ligjet. Rezistisht niveli studentëve që vinë në shkolla. A, morë, mos o futë në konflikt interesi publik tani a ma, se të pusna e fjallë të që... 10% më të mirë të një raport me 10 vite më parë kur ti ke filluar të japë shumësim. Më së betë për mbi kolojnë, do është më së betë, që të themu. është më kejsh tani se sa ka qënë 10 vite më parë. Është sepse ka është krizë kulturore, prapo, dhe më është krizë kulturore në arsimit. Dhe në ke bashkë, kemi bërë një debat se the... Si ti matë, dikur thoshte shqiptarët shpenzojnë për arsimin. Shqiptarët nuk shpenzojnë për arsimin ollaj. Shqiptarët shpenzojnë për të blerë letrat. Si që blenë patentën, që kushton 340 mil lekë, ka i thotë, na 1000 ma jep, mbaroj punë. Shqiptarët duan letra. Kjo kultura është futur para ca vitesh me letra që bleshin diplomat, por në përgjithësi shqiptarët kanë investuar kanë të shumë për arsimin. Kjo kultura sistemike, nuk po kasë për 10 veta. Edhe unë atë shkollën që thotë zotëria, pse rritë 25 minuta në klasë bëra. Mi po kur vajtë atje në dyrët e Evropës, u hongra më të mirë të Evropës, jo më të mirë të i vëndit ku isha, më të mirë të Evropës. Që ai sistem, deri diku, bënte sens për neve. Po pa tjetër shumë. Po sot, edhe kjo masë që ne po ikim jashtë, sepse kam ndryshuar dikur për shumë, një pjesë e madhe shqiptare që ikin jashtë, edhe arrinin mirë akademikisht. Mirë po, si që ngellë këtu në Shqipëri, si nuk updetojë një njëmet të dhënat, ndodhë që pjesë e madhe shqiptare që ikin jashtë, nuk performojnë më mirë akademikisht si që performojnë dikur. Kam dyshime dhe mjenë. Në prezentimi ikin 14 veta, në qofësi në prezentimi ikin 14 veta të i vëndi që i ka unë, që në cika, nga 14 hynim 14, ndërsa sot në 14 një kalon për shkollë të lartë, tjerët gënjejnë prindit që janë andej këtej. Dhe kjo është kthyer në mas, merr studentët që ikin në Itali, merr studentët që ikin në Amerikë, etj, etj, etj. Kjo që nuk është më kaq se ne jemi ky kombi që prodhoi vetëm çuditëra e të tjera të tjera. Jo, megjithatë ka rënë niveli i përgjithshëm. Me ingrem do fazë magurit. Jemi dakord që ka rënë niveli i përgjithshëm në nivel global. Jo, jo, nivel global. Ne ka rënë niveli i përgjithshëm në pjesën e brezave. Jo, nuk kam me diskutim. Në global nuk ka rënë niveli. Pastaj nga eksperjenca ime un punoj shumë me të rinj. Po, është atje ku është. Nuk mendoj se ka rënë niveli. Nuk mendoj se ka rënë niveli të rinjve. Mendoj se ka rënë vëmendja që ju jepet atyre të rinjve dhe mundësit që ju jepen atyre të rinjve. Pra, unë kam të rinj me cilët punoj sot, cilët janë vit parë universitet, vit dytë universitet, që janë shumë më të mirë se sa që kemi qënë ne me kolegë të tjerë në vit parë universitet, janë shumë më të përgatitur. Nuk e di se çfarë qënë shumë. Tjeshtë ata kanë më pak mundësi sepse e bëjnë shkollën në një moment ku nuk ka asnjë vëmendje dhe kalohen dhe te kalohen reformat edhe gjithë këto eksperimentet që bëhen. Unë mendoj që nuk ka rëndësi si njerëzve. Na lejo një 3 minutë egalitar, ha, sepse ta prishim pak, sepse më pëlqen ky diskutim. Nuk ka rëndësi si njerëzve, ka rëndësi si e mundësive që i jepen atyre njerëzve, të cilët tek pjesa e atyre që kërkojnë më shumë. Atër. Pra këtu funksionon, kush është mediokër është okay, ai që kërkon më shumë nuk ka shanse për të kërkuar, pra për të gjetur më shumë. Ky është problemi. Më pëlqen shumë ky argument, se s'bëjmë mohabet të tilla, se ka vdekur ky vend komplet. Unë jam komplet me të kundërtën. Sot është mundësia më e madhe për të marrë dhe për të kërkuar, se që kisha të pak të nuk kur isha student. Vetë, individualisht, jo nga sistemi. Jo, edhe nga sistemi, jo, sepse sot... Jo, nga sistemi, ku e hapur. Ja, një gjithë sekundë, shkolla nuk është më monopol sot, edukimi nuk është më monopol sot. Por ti shikon të rinjë sot, që thua janë më avantajë e tjera, pse se përdori gadgete. Edhe i pysu student, unë jam blenda inovacionit, të të them dy të shkur të afare, i pysu studentët, ju jeni me teknologjin, po profesor, ju jeni me shakjo, po profesor, pyetje kam unë. Sa aplikacione keni në telefonin tuaj? Përveç aplikacionit të mbledhësisë, Instagramit.
më thuni një aplikacion, dhe mua që keni aplikacion produktiv që u bën punë. Profesori i ka 18 aplikacione. Po e ChatGPT të zita përdorën, se është si punë e Google-it. I vetëmit në Shqipëri, në emisja Dumb Americans, që edhe në Shqipëri në shkruajmë si të gjej një nuse nga lushja që të ketë këto kriteri, e shkruajmë fjalinë plot në Google, që Google ishtë bazuar me keyword, ti e di që është për motori kërkimi me algoritëm. E ke vizionë shumë të erët për studentë, nuk e di cilët kanë takuar. Nuk e kam të studentë, nuk e për ditë dhe ta. Se mua, ose vinë të kunë gjithë më të mirë, nuk e di. Unë kam një eksperiencë tja zakonshme me trinë, si që kam pasur para 10 vjetëve, e kam edhe sot. E dira të menon që janë më të mirë apo më të kejtë? Se sa me të e ka lartë? Shiko, shiko, nuk e shështja, edhe unë kam shumë të mirë eksperiencë me studentët. Madje me gjithë tonë e gjithë Shqipërisë, jo vetëm të ekonomikut e tjerë. Po shumë mirë, brad. E kam reputacion. Jam, brad, kanë kapacitetet. Nuk po them prapë të punë. Unë po them që të përshkojmë realitetin, jo me atë eksperiencë që kam. Dhe nuk e besoj se generata që është, është ajo që, ti thua, nuk ka më shumë mundësi. Ka më shumë mundësi. Ka më shumë mundësi individuale, por jo mundësi që e afron sistemi. Nuk është monopol edukimi. Unë e kuptoj që s'është monopol edukimi, por ma në themi të ka jo pjesa e shpenzime dhe financave, nuk e kanë të gjithë, sot është më pak i aksesushëm mësimi, se sa që ka ishëm për para. Sepse sot ti nuk e nevoj vetëm për mësim, ti ke nevoj vetëm për një akses në internet, kash, marrë e punë. Po jemi të bëshë kushtë të duashti. Individuale, pra sistemi të sot ofron më pak. A, vim të kultura. Sistemi të sot ofron më pak. Vim të kultura. Sepse ti nuk e ke në nivelin e durë shkollën shtetërore dhe detyruar që të paguash para për të marrë një nivel shpreson familja një nivel më të lartë në shkollë private. Dhe ky është problemi që ti nuk e akses të barabartë sot në shkolla, si që ke patur njëri një kohë, që shkollat ishin paka shumë njësoj, se cili kishte aksesin, kush kishte më pak, kush sot sistemi të ofron më pak. Edhe cilësi, edhe mundësi. Pa tjetër që zhvillimi i teknologjisë dhe bota të ofrojnë më shumë dhe ti mund t'jesh më autodidakt, por sistemi bim dakord që të ofrojnë më pak dhe mua për këtë më bjen keq. Sistemi... Se ne kemi kapacitete, kemi potenciale, kemi një zgjuarësi naturale si popull, dhe ta themi këtë gjën. Këtë se them do të se nuk jam mërë të tërë. Okej. Ne... është që ne jemi këfanari botës. Jo, nuk jemi fanari botës, po kemi... Popullin e qandë, ratës e pasë, këtë si kam në posë një zonë. Unë punoj në teren me njerëzit, nuk e di sa njerëz takon ti, po unë për shumë takoj 50 njerëz të rinë në ditë. Me punën që bëj. Dhe arrit të bëj ca balancat, të cilat nuk i kam të lexuar, i kam tjetuar. Dhe kur them që të rinjtë e sotëm kanë një potencial të jashtëzakonshëm, të cilin nuk e shfrytëzojnë do të mjaftueshëm sepse nuk ju jepen të gjitha shansat, po ta them nga eksperjenca, dhe po ta them që në momentin që ne u kemi thënë, qoftë edhe një shkëndit vogël mbështetje, kanë shkëlqyer aty ku është dhënë mbështetja. Do të thonë, unë këtë nuk e them në përgjithësi, e them nga eksperjenca, dhe eksperjencën e kam me numra të mdhenj, por individual. Pra nuk mund ta them që këtë gjë e bën sistemi. Kjo gjë nuk bëhet individualisht dhe këtu bëjmë dakord. Dakord, jam shumë dakord me këtë. Okej. Okay? Por secili, po ta bëj pak nga pak. Që janë më të zgjuarit, 1 dhe 2. Jo, më janë më të zgjuarit, po kanë më shumë mundësi dhe më shumë burime informacioni se çka pasu individuale, të gjithë të bërë së bashku. Autodidakte, nga sistemi kanë më pak. Sistemi ka po aq sa na ka dhënë dhe neve. Jo. As më shumë as më pak. Sistemi ka po aq sa na ka dhënë dhe neve. Vëmendjen që ne kemi patur nga mësuesit, nga sistemi dhe nga e gjithë mënyra se si funksiononte, ata sot nuk e kanë. Nga sistemi të gjithë vëmendje kemi pas dhënë. Nga mësuesit jo, sepse si thash, ne i kemi kthyer mësuesit në robot pas më të lartë. Ne kemi kërë në robot burokrat, që duhet të mbushë në regjistra, dhe nuk ka kohë të japi vëmëndin e durë. Vëmëndin që ne kemi patur, edhe në sensin e investimit, edhe në sensin e seriozitetit, edhe në sensin e mundësive, ka qënë për të zhvilluar, ka qënë më madhe se sa që sot, nga sistemi autodidakte, po, ne kemi shumë të e për mundësi sot, sepse sot ti... Hap një libër në internet, e lexon, shef një në YouTube një tutorial, fillon goca ime programon që në moshën 10 vjeç. Kështu që patjetër që autodidakte. Ne këtu po flasim për sistemin. Nuk kemi te pjesa autodidakte, po flasim se si ky sistemi jon që e filloi ditën sot të shkollës nga ana e institucioneve publike mund të përmirësohet me një çik më tepër kontribut, vizion edhe vëmendje. Në procesin e sot, në aksesin e njohurisë në shoqëri. E kanë më të madh se që kemi pasur në aksesin e çfarëdo lloj gjë. Patjetër që po. Se me sistem pas sistem ti aty e ke njohurin. Merret. Shkojmë në reklamë, rikthehemi në pjesën e tretë.
Jemi rikthyer në pjesën e tretë të emisionit dhe në pjesën e fundit. Folëm pak për mësuesit, folëm për pjesën se si vlerësohen ata, se sa duhet të vlerësohen ata, po mos harrojmë pjesën tjetër që edhe pasi mbarojmë procesin e mësimit në aq orsa ne folëm, duhet të qëndrojnë edhe në orët e pasdites që të merren me WhatsApp, me fëmijë duke dhënë detyra apo edhe me prindër të ndryshëm. Ndërsa dikur mësuesit përfundonin procesin e mësimit në orën 1:40. Edhe e gjithë dita ndoshta ishte. Jo, është e vërtetë, unë kam punuar mësuese deri të paktën deri në vitet 2000, kam qenë mësuese në arsimin e mesëm të lartë, gjimnaz në gjimnazin Qemal Stafa. Kam dhënë një periudhë të madhe mësim dhe ne mbaronim 6 orëshim, por nuk mbaronim ditën e punës, sepse mbasditja ishte përgatitja ditare, ishte korrigjimi detyrave të shtëpisë, korrigjimi provimeve, klasat ishin me nga 50 veta, unë mund kisha për shembull 500 veta në një paralele dhe bëj kapic dosja me provimet që unë do të korrigjoj. Dhe nuk mbaron të dita e punës. Dhe kjo është një nga arsyet që unë hoqa dorë nga arsimi nga gjimnazi, vendosa do ishi. Ju dorëzove? Po, ju dorëzove, si ishte përveç. Pas sa vitesh? Lodhi më 17 vjetësh. Ju kaloi në arsimin e lartë, dhe kaloi dorëzove në universitet. Po, me idenë që dhe në universitet në fakt me idenë për ta reduktuar sa më shumë mësim dhënien. Për ta reduktuar sa më shumë. Po, ishte edhe përgjegjësi më e madhe. Po ka qenë një lodhje. Është një lodhje e jashtëzakonshme të punosh mësues. Dhe kjo është një nga arsyet kryesore. Si nuk zgjidhet mësusia si profesion. Në qasin që ne do arim që njëri që mbaron gjimnazin me mesatare shumë të mirë zgjedhë si preferencë të parë mësusin, atëherë ne profesionin e mësusit e kemi bërë profesion të nderuar siç ka qenë njëherë një kohë që ishte nga halli, në fakt po ishte i nderuar. Do vi më ajo kohë në Shqipëri. Nuk e di a do vi në kohë sepse në gjithë botën s'është ajo kohë. Do vi pra, nëse bëhet një pozicion i lakmueshëm edhe nga ana financiare dhe nga ana dinjitetit. Pak vende kanë, jo, në fakt që kanë profesionin Finlanda që përmendët juve, që kanë aty shembullin e Finlandës holla që aty e zgjedhin. Është janë preferuara, futet e profesionat. Bile duhet kesh, dje mësus, duhet të bësh, bën bachelorin, doktoraturën, duke qënë po mësus. Por, profesioni mësusit edhe vetë se mënyra se si është organizuar jeta brenda shkollës, të marrëdhëniet mësus drejtues, shpesh krahasohen me biznesin, por nuk kanë asgjë të përbashkët me biznesin. Me biznesin mund ta nisësh si specialist i thjesht, nesër ta hapësh një kompani private, të bësh drejtor, të ndjekësh një lloj karriere të zakonshme. Ndërsa në radhë si në mësusit pjesa më e madhe e mësusve, 90% ndoshta, e fillojnë si mësus dhe e mbyllin si mësus. Dhe me thënë karjera është vetëm me këtë emër. Dhe marrëdhëniet pasaj mësus drejtues nuk duhen parë asnjëherë si marrëdhënie biznesi. Po përgjithsisht gjërat janë komercializuar dhe edhe vetë arsimi është komercializuar, ka shumë tendenca për ta parë arsimin si biznes. Bile në fillim, të themi në fillim të viteve 2000, pati një tendencë për të futur gjuhën e biznesit në shkolla. Nxënësit u quajtën klient, u paguaj, po, që ti do më japësh atë, u quajt shërbim. Po në qasin që ti fillon të ndryshosh terminologjin, do të thotë ke filluar të ndryshosh edhe qasjen. Do fillosh ta quash shkollën si biznes. Për mua dhe prandaj e theksoj shumë kjo hapja e shkollave private, pisa me madhe cilave janë fitim prurse, që do të thotë që në fund të ditës, a i kërkon të ardhura nga shkolla, dhe në qasni që ti kryon të ardhura nga shkolla, fillon të mendosh një biznes, a, kjullë e shërbimi që kërkon fëmija, që kërkon edukimi, pse ta mbaj po eq, ose po e zvogloj, ose po marrë një mësues pak më të aftë. Në më thënë, kjo konkurenca brënda shkollës nuk funksionon, ndoshta si që mund funksionoj tregu. Dhe ne përpiqemi, jemi shumë kujdesshëm, ta fusim sa më pak tregu në shkollë. Mirë, po duam, s'duam, është futur. Dhe një pjesë e mirë e problematikave që kemi, ka lidhje pikërisht me këtë faktin që ka ndryshuar. Tashi, ka ndryshuar situata, do ndryshojmë dhe ne. Pa tjetër që na duhet të ndryshojmë, na duhet të shtojmë presionin për ta mbajtur sa më largë shkollën nga tregu. Na duhet të ndryshojmë presionin për kontrolin që bëjmë tyre shkollave private, që janë hapur pa fund. Dhe përveç shkollave private, janë hapur edhe qendra pas mësimit. Ku fëmijët after school që quhen, që kryesisht kanë si target fëmijët e shkollave publike.
që mbarojnë shumë shpejt dhe prindrit të detyruar se janë në punë, i qojnë aty dhe rrisin atë bugjetin e shkollimit të një familje të caktuar. Pra na duhet shumë presiona, duhet shumë dhe jam dakord me këtë që në qose ne nuk trokasim vazhdimis të sistemi, në qose nuk ushtrojmë të rysni të sistemi, pa tjetër sistemi e shkomon të vazhdojnë atë mënyrë si që ka vazhduar. Ne nuk i kushtum rëndësi faktikisht edhe drejtimit për shkolla ose drejtuesve shkollave, se ne kemi edhe një... Ka një portal sot për mësuesin dhe për drejtuesin? Për drejtuesit sot kemi dy linja. Është drejtor, shkolla e drejtorve, që është për arsimin pa universitar, por një kusisht që mund mbrosh pozicionin e drejtorit, du të detyrimisht të kesh filluar ose të mbarosh shkollën e drejtorve. Sa zgjat si shkollë? Në të mojnë, sepse është me shkëpër. Ka një pagesë. Është pashkëputje nga punë. Pra, i që është mësu shumë i mirë, po s'ka ta ardhura, nuk mund bëhet dot. Tani, jo, por kemi një problem tjetër, sepse ne në universitet kemi edhe master menaxhim arsimi, që është e akredituar nga Ministria e Arsimit, dhe kur vjen puna për konkurim si drejtues nuk e njeh. Atëherë ministria ose du të mbyllën shkollën e drejtorëve, ose të mbyllën këtë degën, menaxhim arsimi. Sepse ajo është menaxhim. Pra ai që del nga ky master i duhet futet tek shkolla e drejtorëve, apo pas nuk e njeh. A kupton sepse thotë nuk ka një lloj konkurrence ndërmjet institucioneve të arsimit të lartë dhe institucionit, sepse shkolla e drejtorëve është në umbrellën e Ministrisë së Arsimit. Pavarësisht që është edhe fondi amerikan. Ministria e Arsimit nuk e njeh fondi shqiptar amerikan. Pavarësisht se është degë akredituar masteri për menaxhim arsimi, nuk e njeh si konkurrent për të duhet të bësh shkollën e drejtorëve, por që për mua më është mirë, do me thënë, është hapur një shkollë drejtorësh e cila përpiqet t'japi ca të bëjë ca kurse, t'i trajnoj, të bëjë një lloj certifikimi, jo se do i bëj drejtor, po t'u japi një lloj. Po më shumë se sa për të trajnuar mësues që duhen të bëhen drejtor ose drejtorët aktual që kemi në sistem, mendimi im është i ne duhet merremi me mësuesit, pra nëse ne nuk punojmë me mësuesit, nëse nuk i trajnojmë, nëse nuk i motivojmë, nëse nuk i mbështesim, qa më duhet mua kjo shkolla drejtorve që nëzori 10, 20, 30 dhe do vi një ditë maca vitesh do bëjnë gjithë drejtor, se ka që mësus kemi. Shkolla duhet funksionoj, duhet të mbushit e gjitha. Ashtë pak e pa mundur, ne nuk kemi... se mundësit janë të atyre që janë Tiranë të vazhdojnë shkollën e drejtorve. Dhe jo, marim dhe nga rethet. Nuk, edhe nga rethet numri është shumë i vogël. Kam që në brëndësit të... Në numri është shumë i vogël, por unë e ngrenë problemin në sensin. Pse do të thotë menaxhim arsim që është master, nuk njifet. Ministria e Arsimit ose duhet mbyllin këtë si degë, menaxhim arsimi, mos ta akreditojnë, mos ta akreditojnë, dhe të vazhdojnë me shkollën e drejtorëve ose të njifet edhe kjo. Këtu janë në fakt trajnimet e mësuesve nëse nuk bëhen në universitet, nëse do vazhdojnë të bëhen në qendra, pavarësisht po e përjashtojmë shkollën e drejtorëve sepse mund të ketë, domethënë ka një status tjetër, janë pedagog përgjithsisht që përpiqen ti përfshin si trajnues. Pra po e lejmë këtë. Po ke qendra plot pa fund që akreditojnë që japin këto trajnime që ju duhen mësuesve në fund. Ata janë historinë vetë. Po pra, po kjo është historia, ja, kjo është historia që na i bën mësuesit. Si kur të rrugë e Kavajës. Po, dhe e lejmë mësuesin atë gjendje si qishte. Më dhe ne nuk kemi, unë nuk di Ministria Arsimit, këtë bërë në i studim, ose të këtë porositur në i studim, e cila të tregoj, ose në përfundim të ti, të tregoj se për çfarë ka nevoj të trajnohen mësuesit. Pse duhet një mësues që je fizik apo të matematik, të trajnohet nuk e di unë për diçka që si hynë për... Nuk i hynë fare në procesin si morë. E këve se të morin, hynë, hynë. A i në vënd që të bëj për mësë fizikën të gjithë metodika, nuk ka. Edhe ar bëj një fund të gjithë. Edhe mësuesit e fizikës, edhe të matematikës, edhe të letërsisë, edhe të fizikulturës, bëjnë të gjithë një ditë një trajnim, marrin certifikatën dhe u mbyll trajnimi. E kupton se sa formale bëhen punët brenda shkollave? Pra ti nuk e kupton se është mungesë dëshire apo ndonjëherë është strategji e legjislacionit? Bën gjoja, gjithë sistemi bën gjoja, po gjithë bëjnë gjoja. Gjoja, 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 gjithë bëjnë gjoja. E njëjta gjoja edhe për çështjen e sigurisë. Po po, ishte gjoja për shembull edhe tek mjekësia. Një nga mjekët më të mirë të mjekësisë për shembull në qendrën spitalore universitare, kishin pushuar nga puna, sepse nuk ishte marrë kreditet që jepte një filan në qendër. Që ka e boja. Që është... Në me 1.5 kredite, sa anë që duhet në vit?
Por refuzoj të bënte gjoja. Dhe në qasin që ti refuzon të bësh gjoja, ti e kundra rymës, dhe kushdo që është kundra rymës, ka ndëshkimin për katës. E, dhe me thënë ju këtu se jeni kundra rymës. E tira. Edhe ti. Jo, në staj kërkojnë. Qështja e siguris në shkolla. Në skemi. Qështja e siguris në shkolla. Sa të sigur të janë fëmijë në shkolla? Pati edhe një iniciativë, pak ditë më parë për para se niste procesi arsimor i disa ministrive për të ruajtur edhe një perimetër. Gjoja. Evituar shqipjen, përdorimin e lëndëve narkotike. Incidente kemi pasur edhe vitin e kaluar, edhe mësuesat cilët janë konfrontuar me njëri tjetrin deri në situata ekstreme, siç ishte situata te shkolla Çajupi, sa të sigurt janë. Unë këto kronikat, mund të nisun, po, unë këto kronikat, përshumë edhe unë i kam parë me shumë keqardhje. Presim vitin e ri shkollor dhe tash i themi sa policë do ruajnë tek dera shkollës. Që s'ka nevoj nështë për policë fare. Shkolla ka nevoj për punojë social, shkolla ka nevoj për mësus ndimës, shkolla ka nevoj tjetë shkollë. Që fëmija të shkojnë në shkollë dhe të ndjejë vetë në shkollë. Mostrëm për të një e policë si shkemin. Shkolla nuk është shkollë, pa tjetër që fëmija do zhjen me njëri tjetërin, do lindin konflikte, mësusit do zhjen me njëri tjetërin, dhe do të këthejt një shkollë problematike. Po ne imi vënd ka që vogël, e njofim njëri tjetërin, gjimnazi, se po shoftu që në ekran keni gjimnazi Andozo Koçaja, aty janë të përgjithsisht shkojnë të gjithë fëmijët e zonës rreth e Preqark, që njihen, që dihen problematikat, mësuesit i njohin se mund t'i kenë motrat e vëllezrit që vazhdojnë. Pra është gjimnazi i shërben një komuniteti. Pse duhet këtë konflikte në atë gjimnaz? Pse? Dhe pse duhet të ketë drogë? Gjithë bota përdor drogën. Do më thënë, shife një qik me këshu. Ne po përpiqemi që ta legalizojmë, kemi 2 vjetë që po flasim për legalizimin e drogët. Pash, duhem par gjërat pak me relativizëm dhe fillimi i vitit shkollor, më shumë se sa me një gjutë të tilë, që mbjell frikë, që ka presion, që ka të rysni, duhet ishte me një frym tjetër, duhet ishte ministra, duhet ishin ato zëvëndës ministra, qarë ka drejtues në atë ministri, të frymzonin, të motivonin mësusit. Ti nxisnin për të punuar, për t'i dashur fëmijët, për ta bërë punën siç duhet. Në fund fundit dalin përsëri dhe njëra aty. Bëja rrogën, një mësuesi që punon, bëja rrogën dhe 2 milion pa i po njësoj do punoj. Ai që ka punuar edhe me 500 mijë lekë ka punuar, tamam e ka bërë punën, dhe me 2 milion po njësoj nuk mund t'i bëj bishpunës një njerëz që e do punën. Jo, e ka një për të tjetrin. A, ai tjetri pastaj, se këtë tjetri, sa ai që do, ai që ka pasion, do t'a bëj me pasion. Po, e bënë në mënyrë dinjitoze, se nuk është puna se ti e bënë edhe, ja, e bëjmë dhe vullnetarisht. Po, e bënë një vit, dy vit, pastaj ti e bënë, i jep dinjitet, i jep dinjitet pozicionit. Nuk ka lidhje me dëshirën, dëshira lidhet me meritokracinë pastaj. Meritokracia seleksionon ata që duan ta bëjnë, ata që s'duan ta bëjnë, ata që mund ta bëjnë, ata që s'mund ta bëjnë. Në të gjitha anatet ka njerëz që e duan profesionin dhe nuk e duan normalisht. Edhe kudo që të shkosh. Sigurisht në shkolla, po. Roli që ka mësuesi tek fëmia, te edukimi, te gjithë ato, domethënë e bën profesionin e mësuesit pak të veçantë dhe unë nuk e di, unë e shoh gjithmonë me ca nota nostalgjie ndoshta edhe për shkak të faktit. Si që shikojmë të gjithë ne nga eksperienca personale, pastaj kur flasim për fëmijët, për niprit, për mbesat, jemi në këtë bisedë që jemi sot. Si është situata sot dhe si do jetë e ardhmja? Te siguria? Ka më pak siguri sot në shkolla patjetër, sepse edhe vëmendja është më e ulët për sa i përket elementëve dhe shoqëria ofron shumë tepër problematika se sa ç'ofronte njëherë një kohë. Kështu që patjetër që siguria është më e ulët dhe patjetër që duhet investuar më shumë. Jo vetëm tek pjesa e sigurisë fizike, pra do të çojmë dy policë dhe do zgjidhen problemet, nuk zgjidhen problemet kështu. Duhet tek kujdesi dhe tek vëmendja që duhet ketë, siç e thash, për marrëdhëniet e shëndetshme brenda shkollës dhe për mirëqenien e nxënësve, të cilët janë aty, të cilët duhet të ndiqen. Pra ne kemi patur raste të tmerrshme që kemi dëgjuar në media që kanë qenë vetë mësues, roje shkolle apo njerëz brenda shkollës që kanë gatmuar fëmijë apo drejtorë që e dinin se cila ishte një histori e gjërë abuzime me disa veta dhe me një vajzë
krejtësisht të vogël edhe të pambrojtur, dhe nuk bënin asnjë gjë për ta rregulluar këtë gjë. Kështu që patjetër është pjesa e sigurisë fizike, po duhet dhe investim serioz tek pjesa e sigurisë dhe mirëqenies emocionale dhe vëmendjes dhe digjesës së këtyre fëmijëve, të cilët nuk janë robot që ne i çojmë aty dhe për të mësuar 2 plus 2, po nga ajo shkollë unë mendoj që duhet nxjerrim edhe njerëz, është ajo që po thoshte Rezi pak më përpara. Duhet të jesh njerëz, pastaj të jesh profesionist. Duhet të jesh njerëz, pastaj të ketë rëndësi di sa bën 2 plus 2 apo nuk e di. Kështu që shkolla duhet të ketë edhe pjesën e investimit tek këto vlerat edhe tek kjo pjesa e që për mendimin tim nuk është ende në nivelet e dhura. Ne për shembull jemi munduar në ato shkolla që punojmë të fusim protokolle të reagimit ndaj rasteve të bullizmit, të fusim protokolle të reagimit ndaj rasteve të dhunës, me bazë gjinore në rastin tonë, po dhe në dhunët e tjera. Pse? Sepse shumë e rëndësishme që edhe mësuesit të dinë se si të reagojnë. Kemi kuptuar që edhe vetë mësuesit janë të pambrojtur në këtë pjesë dhe të pa trajnuar për të reaguar në mënyrën e dur. Edhe vetë drejtoria, pra edhe vetë i gjithë shkolla, kështu që duhet ketë mekanizma të referimit të cilët funksionojnë në mënyrën e dur dhe japin rezultate, sa ato pasaj kthehen bëhen edhe parandalus. Kështu që shumë e rëndësishme investimi edhe në këtë lloj aspekte. Për ta mbyllur Rezi, e di që po. Kisha diçka unë. Faktikisht ne kemi probleme edhe me shërbimin psikologjik në shkolla dhe ne jemi te kjo që psikologu i shkollës ose punojësi social nuk duhet të ketë një varësi direkt nga drejtori i shkollës, po të ketë një sekretariat diku afër ministrës dhe të ketë piramidën e vet. Pse? Sepse shërbimi psikologjik është shumë i rëndësishëm në shkollë dhe është edhe parandalues i këtyre fenomenave, përcakton edhe kategoritë fëmijëve që janë drejt prirjeve të ndryshme. Ne nuk kemi një studim sot nga askush, thjesht ato psikologët ose i përdorin drejtorët e shkollave ndoshta nga një herë dhe si spihuna të mërëna për mërëna shkollë. Dhe jo, e disa e vështirë që shumë kam punuar, drejtore kam që në shkollë, në shkollë, dhe sa e vështirë i kisha të sidi a mjeke, sepse thoshte po shkojnë në shkollë, edhe nuk vinte fare në shkollë, po shkonte nuk di e ku ishte. Ne sot nuk i kemi të kategorizume shtresat ose grupet e nxënësve të ekspozura në raport me drogën, në raport me akte kriminale, sepse sot jemi shoqëri i hapur dhe ekzistojnë. Dhe shërbimi psikologjik nuk është i mirë organizuar. Do të kemi pra disa studime. Të pyetësh dike, cila kategori nxënësish është braktisës, përveç ndërkombëtarëve që ne na kanë dhënë edhe si studim, që janë pjesë periferike të qyteteve, askush nga ministria nuk jep një statistikë për të bërë një analizë më pas. Dhe pastaj, sepse ne vazhdojmë të mësuesit, droga në Shqipëri dihet ka dalë sheshet, por fatmirësisht nuk i kemi pas mësuesit përfshirë në këtë pak. Edhe ja duhesh mësuesit spaçator. Si ishte, çfarë bën mësuesit? Nuk na ka rezultuar sepse Shqipëria ka 30.000 mësuese dhe mësuesit marrin drogë. Dealer. Po ndoshta lek. Se po kishin të del rrogë. Atëherë ndodhen në shoqëritë hapura ndodhen. Po fatmirësisht mësuesit nuk të lejë sistemi. Ku do mësuesit të dillë? Do të bëhet ja, por kush të mbajë pa krahu kush të mbajë. Fatmirësisht tash mësuesit kanë qenë gjithmonë pozitiv. Në gjithë këtë katrahur shqiptare ose gjithë këtë anarshi, mësuesit kanë qenë në anën e duhur. Për hir të traditës. Ne dëgjoj, ne do të japim vetëm një shembull. Ne dihet në Shqipëri janë arrestuar 38.000 veta për mos pagim energjie, kundra vajtje. Ne s'kemi, nuk na ka dalë një rast mësuesi. Janë 30.000 mësues. Nuk janë 10 as 20 as 50. Pra, pozicion prapse prap ka makinë. Ka qenë një periudhë që të merri rrogun duhet t'rregoj që kishe paguar dritat. Ekziston edhe një far idealizmi në rradhë të mësuesve. Dhe nuk janë krejt ashtu sikur shifin nga shoqëria se nuk vlerësohen. Për kundrazi. Por mësuesit kërkojnë mbështetje, kërkojnë më shumë dinjitet që arsimet të ecin. Duhet përveç se reformave të sakta, që të mos i përdorësh si kavje, duhet edhe një rrugë dinjitoze, një pozicion dinjitoz në shoqëri dhe arsimi pastaj. Rezim, e nisëm bisedën duke thënë që trinomit funksionojë normalisht, përveç nxënësve dhe mësuesve duhet jetë edhe prindrit në të njëjtën linjë me ta. Janë mbështetës, janë suportues prindrit e sotëm apo vazhdojmë ende të kemi atë kategori prindrish në shumicë flasën në nivel makro që
e rëndësishme që të fëmia të ketë një diplomë, se pastaj ja gjejmë edhe një vend pune. Unë si arrejt o shprejt... Se pasaj përpichemi që t'ja mbajme dhe fondin e punës. Si arrejt o shprejt, të keqen babi se edhe ti do t'a bësh një shkollë. Në të gjirat me këto... Se mos kur është vajzë, një shkollë më shumë kjo shpreja, të keqen babi se ti do t'a gjesh një shkollë. Në mbaro shkollën. Që të tregoj diçka? Se unë kam hequr dorë nga thritja për sistemin, për shtetin, se nuk besoj më që do vinë diçka nga reforma që thotin nga kurikula, po nga shteti jonë. Zero, fare. Pra, në pikun ku fillon shkolla, ka filluar shkolla dhe s'ke gjona i debat publik për shkollën të ko? Që po beshin gati, gjithë po shtërngoheshin. Por që ndodhi me librat? Si u dhe shpërnda librat? Mënyrë efektive apo jo? Për regjistrime në shkollat publike, në kopshte, në parashkollor, se janë gjitha? Kurikulat të universitet, ku ven të tjerë që ven universitetet më bon, e të tjera të tjera. Ore, foli njëri pse mësusu të morën si jeni qerë dhe u futën në për magazina që të lidhin me fjongo, si në kone në vejt, ato librat, pse të të apim mësusjet? A i që mërë tendrin, ti orqen, e paguash për atë më bëja. Së foli njëri. E dyta, në pikun ku fillon sezoni, hiqet ajo që është përgjegjëse për këtë punë. Dhe vjet një tjetër që është kërshëndel komplet, që s'ka lidhje me arsimin. Dakor dhe me këtu? S'ka lidhje me arsimin. Është freskët, është junior fare. Është si të mbësh mua tani, ministër të që ishe mjekësisë, ministër të... Mjekësisë. Në gjëri mirë. Unë duhet të pak të në 3-4 vjetë të marrë vetën aty. Së funksionur nëse është politikë bërje. Tani, të mbjullur, unë kam një thirje, jo për këta, s'kam më thirje për këta, nëse s'kam që a thirje bëjë. Pra në kulmin e që duhet ishte në krye detyrë se e zonja të monitoron të gjithë teritorin me tendra, me shpërnda e libra, shëtë tjera tjera, e vejqet nga punë. Dhe ne sot kërkuam në fakt, mirë të së vërtetës një përfaqësues nga ministria. Kemi bërë shumë telefonata, po duke qënë se ndryshohet ministria, ka ndryshuar i gjithë kabineti ministres, pjesa më e madhe drejtuesve, o, janë paqef, o, kanë problematika, dhe askush nuk ka arsut nga ministria për të tregu. Me që përmëndë e tregu, në këta afrosku, unë nuk jam kundra tregu, unë jam shumë pro tregut. Jam shumë pro tregut, por ne kemi kesh kuptim skizmat që ndodhin në shoqërinë shqiptare, ne i atribuojmë gjëra të tjera. Për shembull, shqiptarët të shkret kanë të paktën 80 vjeçarën e fundit që fjalën nga fjala konçension kanë frikë. Sepse di se konçensioni është kjo që ka ndodhur thu. Gjithë bota është zhvilluar me konçension. Po ku privati e shtetit, jo shteti e privatit. Ne kemi frikë se kështu. Me të njëjtat gjëra që ju zyshe përmendët që tregu ka bërë këtë, ka bërë këtë, asnjë gjë s'ka bërë tregu nga këto. I kanë bërë këta palaçot që janë për burg, po s'kan bërë biznes, kanë bërë krim. Kështu që tregu nuk mund të atribuojnë këto. Një ditë të bukur, më fal, një sekond, më fal, një ditë të bukur. Mendoj që jam kundra tregut, po tregu. Një ditë të bukur, po dilja nga shtëpia. Dhe poshtë e pallatit im, pallati i ri, është një hapësirë e padhën me qira, akoma është bosh. Dhe ky administratori, një burr i gjatë pak o primitiv, e kupton? Zeshkan kështu. Po më profesor tha, e marrim këtë hapësirën me qira bashkë tha, ku duhet dal? E pashë kështu thash, ore propozim mi habitshëm jetën time, as e njoh as mjef. E takoi një herë vit që jap ato lekë administrimit. Po ky thash, por i them, me mua? Po pse me mua? Po duke shiri u mirti, tha, pozitiv. Së më ecën keq me ty, tha. Administrator i pallatit, imagjinoj, që s'ka më vetë fare. Ta mendoj, thash. Edhe ka ecën janë dy hapa, këthejmë prapi, thejmë, ora, po ti që do bësh, pa mirë unë, i thëmë. Po që do bënit me ata apsirë? A i që do bënde unë? Po. Që do bësh, ti thëmë unë, pa mirë unë? Parking? Unë, tha, do mbaj fëmija aty, tha. After school. Unë, dy një për një mbese kam veta, do marrë dhe a gjash kalemaj nga lagjera dhe do mbaj fëmijit pas shkollë. Ku duhet dalë? Nuk e ka më fajnë si asë sistemi, asë shteti, që këto after schoolet mbinë si kërpudha. Për e ka fajnë prindi që në një zgëqe në 4-2 në një apartament me idho me një kuzhinë, qonë fëmijin për të bërë after school. Dhe ashtë të dalë që nësi ti i ke dy synë balë. Ku do të atëshoj? Nuk ka nevoj. Ku të atëshoj një vënd tjetë? Një të njohur atëshoj një vënd tjetë. Nuk e di. Gjithë bota i ka këto, i ka këto. E, unë do beja punë tjetër, unë do beja pasërin kimik, bëjshë ka. Për ideja që tjilë, unë kam një thirje për prindrit. Dhe thashtë të shëmbullë, sepse këta që janë në treg, ka treg për këta. Nuk rinë kotë. Tregu këtë të mirë ka. Unë kam një thirje për prindrit, se nuk është një qështje pa mundësirë. Për te i fakti që jo të gjithë prindrit kanë inteligencën për ta kuptuar. Nuk ka nevoj për inteligencë, nuk ka nevoj për mbështetje. Apo, është nevoja në njerë më e madhe. Nuk ka nevoj për inteligencë, nuk ka nevoj për mbështetje, nuk ka nevoj për shtetë. Unë kam një thirje për prindrit që nuk ka të bëj vetë me këtë rastin sporadik që tregovon. Ka të bëj me fëmijët që qojnë në shkollë filore, fëmijët që qojnë në shkollë të mesme, fëmijët që qojnë në universitet. Fëmija është për kushtim. Fëmija është për kushtim dhe në optikën time, unë vetëm për kushtim nuk kam parë. Ti nuk mund të adish që fëmija jotë nuk ka ardhë një vit e gjysë në shkollë lartë.
Do me thënë, kjo është masa. E vetëmja gjë është, shikoni fëmijët tuaj më nga afërsit që keni parë deri tani. Dhe po të vesh për shumë dhe për shkollat e mesme, gocat flasin si burra. Ndihem unë në siklet kur dëgjoj ato. Unë kam thirrje as për shtetin, as për njëri tjetër. Unë kam thirrje për prindrit. Më afër fëmijëve tuaj. Më afër fëmijëve tuaj. Vetëm dorë dëgjoj, kaq do fëmia dëgjoj. Kaq. Ju falenderoj shumë që ishit në mbrëmjen e sot në Kuobadit. Le të shpresojmë që do kemi një vit më të mirë. Që do ta dëgjojnë edhe thirrjen e Rezit edhe gjitha thirrjet që bën mbrëmjen e sotme në Kuobadis. Faleminderit ju që na ndoqët mbrëmjen e sotme. Do takohemi sërish së bashku të hënën në orën 21. Deri atëherë, njaft sa më të mbar. Natën e mirë.